Dhe do të jemi së bashku në këtë përballje të ofertave politike të disa nga kandidatëve të partive kryesore që garojnë në zgjedhjet e përgjithshme të 25 qershorit. Është një nisë e një rrjeti organizatas të shoqërisë civile pranishme në 9 rajone të Shqipërisë, në Tiranë, Durrës, Vlorë, Fier, Lezhë, Shkoder, Kukës, Pogradec dhe Puk. Ne do të zhvillojmë dhe kemi zhvilluar forume publike në të gjitha këto qytete. Qëllimi është një motivim qytetar, kryesisht i grave dhe i të rinjve, për të evidentuar problemet, nevojat që kanë, por padyshim për të adresuar edhe prioritetet e komunitetit me qëllim përfshirjen e tyre në platformat elektorale të partive politike dhe padyshim influencimin e këtyre platformave. Po ju tregoj shkurtimisht mënyrën se si do të zhvillohet forumi sotëm. Ne kemi të pranishëm kandidatët për deputet të disa nga forcave politike kryesore që garojnë në Shkoder. Do të kenë 5 minuta kohë kandidatët për të prezantuar të gjithë platformën e tyre. Do t'ju kërkoja që të ishin të fokusuar, pasi do të na duhet që rigorozisht ta ruajmë pjesën e afatit të barabartë për të gjithë. Më pas, shoqëria civile, konkretisht intelektualët e rinj shpresë që mbështetemi këtu në qytetin e Shkodrës, kanë zhvilluar paraprakisht takime me qytetarët, kanë nxjerrë disa nga prioritetet, cilat ata dhe i kanë renditur në një listë, përfaqësuesja e shoqërisë civile do të na ndajë me ne këto shqetësime, këto prioritete, dhe më pas sërish kandidatët do të kenë 5 minuta kohë në dispozicion për të treguar se si janë adresuar këto shqetësime dhe prioritete në platformat e tyre. Më pas ne do të kalojmë në pyetje të cilat do të marrin nga publiku dhe sërish kandidatët do të kenë mundësi të përgjigjen shqetësimeve, interesit apo dhe nevojave që ju keni. Duke ju falendëruar të gjithëve që jeni të pranishëm, do të kërkoja nëse mund të mbani qetësi gjatë kohës që kandidatët bëjnë edhe prezantimin e prioriteteve të tyre. Në këtë mënyrë ne do të kemi mundësi që të dëgjojmë më qartësisht jo vetëm objektivat e programeve elektorale, por padyshim edhe mesazhet që ata kërkojnë të ndajnë me ne. Thjesht ju kujtoj edhe një herë që ky projekti i përballjes së ofertave politike mundsohet nga qeveria suedeze nëpërmjet shoqatës Ola Palm International Center në Shqipëri. Faleminderit sërish jeni të pranishëm. Menjëherë po kaloj tek prezantimi i kandidatëve. Është me ne sot zonja Sinida Mesi, kandidate e Partisë Socialiste. Mirë se erdhe zonja Mesi. Dritan Ylli, kandidat i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dritan Ylli, kënaqësi të jeni në panel. Mirë se erdhe. Bernardeta Syku, kandidate për deputete e Partisë Demokratike. Mirë se erdhe, kënaqësi. Pjesë e panelit në këtë forum publik do të jetë gjithashtu edhe zonja Violeta Alushi, kandidate e Librat. Mirë se erdhe zonja Alushi. Unë jap fjalën pa humbur kohë zonjës Mesi, kandidate të Partisë Socialiste. Zonja Mesi, ju keni 5 minuta kohë në dispozicion për prezantimin e programit tuaj. 17:12 minuta është në këtë moment ora saktë. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve, ju falenderoj për ftesën dhe për iniciativën. Është iniciativë realisht shumë e mirë sepse e vën para përgjegjësisë fituesin për zbatimin e kontratës sociale midis të rinjve, duke evidentuar problematika që vijnë nga baza dhe për t'i adresuar ato në zbatueshmëri dhe një formë jo vetëm transparence, por edhe llogarizare. Në lidhje me programin, fokusi në 4 vitet në vijim të qeverisjes 4 vjeçare dhe të jetë sigurisht për më shumë shtet, më shumë fond dhe më shumë veçanie. Nuk mendohet punësimi pa një mirëqenie, nuk mendohet mirëqenia dhe punësimi pa një sistem arsimor të mirë strukturuar dhe reformuar, i cili adreson problematikat, jo vetëm problematikat bashkëkombëtare, sigurisht duke marrë specifika të lokale për të adresuar dhe për të përkushtuar kërkesat dhe ofertat në koncept. Shkurtimisht, prioritetet e qeverisë Rama gjatë 4 vjeçaret në vazhdim do të jetë rritja ekonomike 5.5% e prodhimit brendshëm bruto. Kemi marrë një nivel rritjet ekonomike para 4 vitesh me 0.35%, aktualisht është në 3.5% dhe premtimi elektoral është që në fund të 2021-shit kemi një rritje të prodhimit brendshëm bruto në nivelin 5.5%. Sigurisht është shumë e rëndësishme nga ana ekonomike që kjo rritje të mos financohet nga borxhi publik, i cili ishte në nivelet maksimale para 4 vitesh.
Aktualisht është nivelet e 61-62% dhe premtojnë që ta ulim në normën e rekomanduar dhe nga Fondi Ndërkombëtar FMN, sikurse dhe nga Banka Botërore në 60%. Premtojmë 220.000 vende të reja pune, të cilat janë kryesisht punë duke fokusuar tek rinia. E rëndësishme është që punësimi ne e konsiderojmë si një e drejtë e patjetërsueshme e secilit që ka merita për të punësuar, i cili ka aftësinë e duhur dhe profesionalizmin për të punësuar në vendet e punës, dhe jo nepotizmi, njohja dhe klientelizmi. Sigurisht e rëndësishme është mirëqenia. Premtojmë 25% më shumë të ardhma të disponueshme në duart e qytetarëve, duke bërë që fondi i pagave në sektorin publik të rritet me 68 miliard lekë. Pagat minimale nga 22.000 lekë të reja shkuan në 24.000 lekë dhe premtojmë që deri në fund të mandatit paga minimale në institucionet publike të jetë 30.000 lekë të reja. Shumë rëndësishme janë dy element ekonomik, 0% ose 0 lek taks mbi tatimin e fituar të fishtimit për bizneset e vogla deri në 5 milion lekë xhiro dhe një taks e reduktuar nga 15 në 5% për tatim fitimin e atyre bizneseve të cilat financojnë apo janë start-upe në fushën e teknologjisë së informacionit. E sigurisht që teknologjia e informacionit është shumë e rëndësishme për të promovuar, le të themi, trendet e reja, jo vetëm në teknologjinë e informacionit, jo vetëm në ICT dhe informatik, por në çdo fushë të prodhimit, përfshi këtu turizmin dhe blegëtorinë dhe bujqësinë. Element shumë i rëndësishëm i programit 4 vjeçar të qeverisjes në vazhdim do të jetë fuqizimi ekonomik i grave dhe i vajzave. Premtojmë rrogë të barabartë për të njëjtën punë si për meshkujt ashtu dhe për femrat. Kemi gjetur me një diferencë në pagë me 10%, aktualisht është 7%. Premtojmë të azerojmë diferencën në pagë për punë të ngjashme midis dy gjinive. Sigurisht është shumë rëndësishme fuqizimi i grave, jo vetëm në sferën ekonomike, por edhe në sferën politike. Shumë rëndësishme është që ato të marrin shkollimin e duhur, jo vetëm shkollimin e lartë, por edhe shkollimin profesional dhe të rrisim edhe më tutje pjesëmarrjen e tyre në politikë, duke shkuar nga 30% në 40% pjesëmarrja e tyre në politikë në qeverisjen qendrore dhe të vazhdojmë po me normën 50% të pjesëmarrjes në qeverisjen vendore, 40% në qeverisjen qendrore. Sigurisht që nuk mund të ecim me tutje, duke i dhënë prioritet vetëm shtresave të marginalizuara, shtresave në nevojë, por sigurisht edhe të rinjve. Për sa kohë që jemi këtu midis të rinjve, është shumë e rëndësishme të përmendi një fakt. Është rrit punësimi të rinjve me 4.5%, punësimi po 4.5% dhe është shumë e rëndësishme që ne të vazhdojmë përsëri me normat e rritjes deri në 7% plus në lidhje me punësimin e të rinjve. Sigurisht kjo bëhet nëpërmjet edukimit, shkollimit dhe aftësimit profesional. Jo gjithë të rinjt mund të kenë mundësitë apo duan të mbarojnë një arsim të lartë, por është shumë e rëndësishme që ato marrin një zanat dhe një profesion. Gjemesi, të falenderoj, keni përfunduar në brenda orarit përcaktuar. Përfundoi dhe 5 minutë shikoz për ju, zotë Ylli, dhe minutat tuaja në dispozicion për të ndarë me të gjithë të pranishmit prioritetet e paketës lëvizjes socialiste për integrim. Faleminderit shumë për fjalën, dhe unë dua të përshëndes shumë të gjithë sa jemi këtu. Njëkohësisht do ta vlerësoj shumë si iniciativë këtë përballje platformash. Mirë se ardhët në fund edhe në Shkoder se pritet një përballje e tillë, duke qenë se nuk e kemi parë deri tash një përballje e tillë, prandaj shumë vlerësim. Lëvizja socialiste për integrim si forcë drejtuese në qeverisjen e ardhshme do fokusohet kryesisht në rritjen ekonomike, në fuqizimin dhe zgjerimin e kapaciteteve të sipërmarrjes private, duke e parë fuqizimin e biznesit dhe sipërmarrjes private, gjithnjë në fokus të krijimit të vendeve të punës dhe sidomos krijimit të vendeve të punës me paga më të mira dhe me punë me denjë dhe me kushte më të denja pune. Ky fokus kryesisht do të jetë dhe do reflektohet në mirëqenien e familjeve shqiptare. Po si do realizohet kjo? Në radhë parë, pra, duke hapur 170.000 vende të reja pune. Pra lëvizja socialiste për integrim në 4 vitet të ardhshme do arrijë të krijojë 170.000 vende pune, kryesisht në
ato sektor më vital të ekonomisë shqiptare, që janë turizmi, agrobiznesi, që janë shërbimet, infrastruktura dhe industria. Duke hapur këto vende pune, ku 100.000 prej tyre do jenë vetëm për të rinj, pra do jenë vende pune të reja që do krijohen vetëm për të rinj shqiptar, pasi papunësia, niveli papunësisë për të rinj në Shqipëri është një shifër mjaft shqetësuese për momentin. Shkon diku te 30%, pra niveli papunësisë për të rinj. Në Shkoder është edhe më shqetësuese, shkon rreth 40%. Prandaj ne do fokusohemi shumë edhe në punësimin e të rinjve, duke e reduktuar këtë shifër në 15%, pra duke e reduktuar gjysmën në 4 vite të ardhshme, duke pasur një nivel të përgjysmimit të nivelit të papunësisë për të rinj. Nga ana tjetër, duke punësuar familjarët, pra duke punësuar, duke hapur vende dhe duke krijuar vende të reja pune, do ketë një mirëqenie më të madhe edhe për familjet shqiptare, duke pasur parasysh që Shkodra sidomos ka një nevojë shumë të madhe për punësimin. Po si do krijohet kjo? Duke reduktuar pra taksat dhe duke krijuar një mjedis më tërheqës, një mjedis më miqësor për zhvillimin e sipërmarrjes private dhe të biznesit, dhe duke reduktuar taksat në nivelin 60%. Kështu LSI ka një plan për të ulur taksat për ato biznese që kanë një xhiro deri në 20 milion lekë të reja, duke i çuar këto taksa në nivelin 5% nga 15% që janë aktualisht. Nga ana tjetër, për ato biznese që janë nga në nivelin pra nga 20 milion lekë të reja deri në 100 milion lekë, LSI premton që do të krijojë një sistem taksimi deri në nivelin 8%. Sot është aktualisht 15%. Dhe për ato biznese me xhiro vjetore më shumë se 100 milion lekë të reja, niveli taksimit do shkojë në 10% nga 15% që është aktualisht. Ne kemi pasur shumë biseda gjatë këtyre ditëve me industrinë e fasonit, që është mjaft të rëndësishme në Shqipëri, por sidomos në Shkoder, me sektor tjerë me profesorët me sektor tjerë të sipërmarrjes private, dhe edhe ky plan është konsultuar gjithësisht me profesorët e sipërmarrjes private dhe me grupe interesi, dhe realisht është kërkuar pse nuk ka një pagë më të mirë, pse nuk ka kushte më të mira pune. Dhe gjitha përkthehet pra në një mundësi më të madhe për sa i përket nivelit të taksave për bizneset. Sepse e dim shumë mirë që në çdo ekonomi, sipërmarrja private është motori kryesor i hapjes të vendeve të punës në një anë, dhe patjetër edhe për të pasur një punë me paga më të mira. Vendet e punës, pra 171 vendet e punës që do hapen, e thash që do jetë pjesa më e madhe do hapen në agroturizëm, pra në bujqësi dhe agroturizëm, dhe në agrobiznes, me falni, dhe në turizëm. Pjesa që do fokusohemi tek turizmi, ku Shkodra dihet që ka potenciale të jashtëzakonshme, por nuk janë as pak në pritshmëri dhe asnjërit prej nesh këtu. Zhvillimi i turizmit dhe i një turizmi të strukturuar, sepse sot ne shikojmë që kemi një turizm spontan, po, dhe edhe kjo që ta mbyll, në turizëm, ne në çdo sipërmarrje që do jetë në turizëm, do lehtësojmë taksat dhe do jenë zero taksat dhe tatimet për 5 vitet e vijimit të investimit. Që ndatë me ne dhe piketat kryesore të programit të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Tani fjalën e ka zonja Sykun, kandidatja për deputete e Partisë Demokratike. 5 minuta dhe për ju, zonja Sykun. Faleminderit. Përshëndetje. Si fillim ju falenderoj për ftesën dhe për iniciativën. Është shumë interesante kur je përballë kaqërinjshëm dhe në kohë bën një pasqyrim të programit, qoftë ai Partisë Demokratike apo qoftë partive të tjera në panel. Për sa i përket programit të Partisë Demokratike, është një program i mirë studiuar, një program konqiz i cili është ndërtuar së bashku me konsulencën e disa ekspertëve ekonomik, social dhe politik të CDU-s Partisë Angela Merkel. Për sa i përket pikave kryesore të këtij të programit të Partisë Demokratike në 4 vite, më tepër qëndron në programin ekonomik që kanë për vendin.
Një ndër gjanat kryesore që programi i Partisë Demokratike parashtron është padyshim rikthimi i frymarrjes tek bizneset. Që do të thotë taksa më të ulta. Ne e dim shumë mirë që gjatë këtyre 4 viteve rritja e taksave ka qenë shumë e madhe, gjë që si rrjedhoi padyshim ka bërë dhe një zbritje të ekonomisë së vendit. Për sa i përket taksave, do ketë ulje të taksave, taksës së sheshit në 9%, taksës së TVSH-s në 15%, taksa mbi dividendin do bëhet 0, po ashtu ulje të taksave për sa i përket pagave që janë minimumin 300.000 lekë të vjetra. Një ndër pikat kryesore tjera të programit të Partisë Demokratike, padyshim është edhe mbështetja ndaj bujqësisë ndaj fermerëve, ku çdo vit do të jetë një subvencion mbi 100 milion që do t'i ofrohet fermerëve në vend. Një tjetër pikë e rëndësishme e programit të Partisë Demokratike padyshim është dhe ligji mbi arsimin, ku dhe vetë zoti Basha ka premtuar që në momentin që Partia Demokratike të vinë në pushtet, do të jetë edhe një herë rishikimi i ligjit mbi arsimin. Ne e dim shumë mirë se pasojat që ka sjell ligji mbi arsimin për sa i përket maturantëve në vitin që shkoi. Gjithashtu një risi tjetër e programit të Partisë Demokratike që besoj që është dhe një ndër pikat tona më të forta, është edhe stazhi që do t'i ofrohet studentëve, 10.000 stazhe çdo vit që do t'i ofrohen studentëve më të mirë me një pagë 200.000 lekë të vjetra. Gjë që i jep mundësinë çdo studenti të aksesojë më pas në tregun e punës. Një ndër pikat të tjera të rëndësishme të programit të Partisë Demokratike është edhe rritja e pensioneve. Ne e dim shumë mirë se në nivelin e pensioneve në Shqipëri, ndërsa zoti Basha premton që në këto 4 vite do të jetë minimumi i pensionit do të jetë 250.000 lekë të vjetra. Një ndër pikat tjera të rëndësishme është prapëdyshim e rikthehem edhe një herë përsa i përket financimit, rritjes së financimit mbi bujqësinë, ku nga 10 miliardë që është sot, në bujqësi do të investohen 22 milion lekë, gjë që padyshim është një risi. Një të kohë, përsa i përket programit, premtohet ndërtimi i shkollave tashmë, rritja e numrit të mësuesve, dita shkollës do bëhet në orar të plot nga ora 8 deri në orën 16, gjatë që padyshim i mundson edhe prindve që të jenë më të qetë moment gjatë orarit të punës, pasi fëmijëve do t'i ofrohet edhe vakti i drekës. Kaq përsa i përket programit. Faleminderit zonja Syku që ndatme në prioritetet e Partisë Demokratike në këtë garë elektorale 2017. Do doja tani të japja fjalën zonjës Violeta Alushi, kandidate e Libras, për treguar edhe ajo prioritetet e programit të kësaj force politike. Zonja Alushi, fjala për ju. Faleminderit për shëndetjet të gjithëve dhe faleminderit për ftesën dhe iniciativën. Por meqense kohën e kena të reduktuar, unë do t'i lexoj në mënyrë që t'i shëlloj të gjitha pikat e programit Libras. Libra futet si forcë e re me program ambicios për të nxjerrë popullin shqiptar nga varfëria e skaqshme ku është tani. Futet në zgjedhje për të rikthyer besimin popullit shqiptar, si do të ketë llogaridhënie pas 4 vitesh për premtime të pambajtura, gjë që ka çuar në humbjen e besimit nga populli drejt këtyre forcave politike dhe kjo shprehet në një ulje të ndjeshme të përqindjes së numrit të votuesve sa herë që kemi zgjedhje. Për sa i përket Librës për programin për të nxjerrë popullin shqiptar nga varfëria, do të përcaktoj minimumin jetik. Asnjë qytetar nuk do të jetojë me pak se afërsisht 170.000 lekë në muaj, akti i cili do të nxjerrë nga mjerimi ekstrem të paktën 400.000 shqiptar. Do të ulë deri në 5% të vështirën e ushqimeve bazë, të gjitha ushqimet bazë do të blihen deri në 15% më lirë nga qytetarët, do të paguaj deri 1.000 euro për çdo familje për lindjen e një fëmije, duke nxitur politika që frenojnë plakjen dhe shpopullimin e vendit. Do të siguroj banesa sociale për çiftet e reja me pak të ardhura që atyre t'u garantohen qiratë ulta publike apo blerje me çmime të përballueshme. Do të ulë shpenzimin e energjisë elektrike me 20% për gjitha familjet, duke ekuilibruar çmimin përmes tregtimit të saj në bursë, si dhe përmes nxitjes dhe financimit të burimeve të reja të energjisë. Përsa i përket programit të Librës, do të rishikoj monopolet e krijuara për gazin e lëngshëm duke hequr akcizën. Do të ulë çmimin e naftës. Shqiptarët nuk mund të paguajnë më naftën më shtrenjtë se vendet fqinje dhe vendet e Europës. Do të eliminoj tatimin mbi interesat për kursimet e individëve deri në 2.5 milion lekë, çka do të bëjë të mundur që 95% e shqiptarëve të përfitojnë më shumë nga kursimet e tyre.
Në të njëjtën kohë, Libra do të zhduk brenda 100 ditëve çdo rrënjë kanabisi përmes pastrimit të policisë, angazhimit të ushtrisë dhe bashkëpunimit me çdo qytetar të ndershëm të vendit. Do të rishikoj mundësinë e lehtësimit të gjitha taksave abuzive vendore që janë shumëfishuar mbi bizneset e vogla dhe të mesme. Do të ul taksat për shtresën e mesme, tatimi për pagat e mesme deri në 130.000 lekë do të ulet nga 13% në 10%, ndërsa tatimi 23% mbi pagën 130.000 lekë do të ulet në 13%. Në të njëjtën kohë do të krijohen skema rimbursimit të një pjese të tatimit mbi të ardhurat dhe të vëshën për individet, e cila do të lehtësojë shpenzimet e qytetarëve për arsim, shëndetësi dhe banim. Libra do të vendos një sistem tatimi progresiv për sipërmarrjen bazuar mbi fitimin, normë tatimi 0 për bizneset me fitime vjetore deri në 500.000 lekë dhe rritje progresive nga 5% deri në 25% për bizneset më të mëdha që fitojnë mbi 500 milion lekë. Libra do t'i kthej publikut 500 milion euro që evazorët i kanë borxh buxhetit çdo vit duke investuar në rrugë, porte, aeroporte, spitale dhe shkolla. Do të krijoj fondin kombëtar të investimeve, i cili do të investojë minimalisht 500 milion euro çdo vit në projekte apo sipërmarrje me interes kombëtar. Do të krijoj 100.000 vende të reja pune për të rinjt, duke subvencionuar sigurimet shoqërore të ndërmarrjeve që punësojnë të rinj deri në 28 vjeç, si dhe duke përjashtuar 4 vjet nga taksat bizneset inovative dhe startupet e të rinjve. Në të njëjtën kohë, Libra do të nxjisë rikthimin e emigrantëve, duke i përjashtuar nga tatim fitimi për të paktën 4 vjet bizneset e krijuara për tyre dhe asnjë taks për investimet mbi 100.000 euro të çdo emigranti. Libra do të mbështesë të gjitha investimet strategjike në infrastrukturë për të mundësuar dyfishimin e turizmit shqiptar. Për sa i përket arsimit, arsimi do të jetë strategjia ekonomike, do ta kthejë në strategji dhe logoja e arsimit do të jetë arsimim për punësim. Libra do dyfishoj buxhetin për arsimin deri në 5% të prodhimit të brendshëm bruto nga 2.4 që është sot, duke konsideruar pra siç thash edhe një herë arsimin strategji ekonomike. Do ta bëjë të detyrueshëm arsimin e mesëm me vëmendje të veçantë drejt arsimit profesional, por duke kërkuar që gjithë fëmijët e Shqipërisë pa dallime, pasuria apo krahine të ndjekin shkollat e mesme, që do të përmirësonte cilësinë e tregut të punës. Do t'i japë dinjitetin e duhur mësuesve duke garantuar departizimin e tyre dhe asnjë mësues me ligj nuk do të lejohet të jetë antar i një partie politike dhe as komisioner në qendrat e votimeve. Do të përgjysmojë ose zeroj tarifat e arsimit të lartë publik për të gjithë studentët, familjet e cilëve fitojnë me pak se 500.000 lekë në vit. Do të anullojë të gjitha nenet e ligjit të arsimit të lartë që kërcënojnë universitetet publike dhe do të nxjisë financimin e arsimit të lartë mbi bazën e cilësisë së diplomave. Do të rrisë financimet për shëndetësinë për të përmirësuar shërbimin publik shëndetësor. Do të administrojë spitalet publike sipas skemave europiane, duke rritur autonominë financiare dhe menaxhuese, si dhe do të ndryshojë modelet e pajisjes së tyre me barna dhe mjete mjekësore. Do të bashkëpunohet me shëndetësinë private si me një treg të hapur dhe të lirë dhe jo përmes krijimit të monopoleve oligarke të shëndetit. Libra do të rishikojë dhe anullojë koncesionet në shëndetësi, duke synuar uljen e abuziveve. Po përfundonte, lutem. Okej, faleminderit. Faleminderit ju që në ndat prioritetet e programit tuaj. Sërish faleminderit të 4 kandidatëve. Do doja tani të jepja fjalën përfaqësuesve të shoqërisë civile, konkretisht organizatës intelektuale të rinj Shpresë këtu në Shkoder, për të ndarë prioritetet e komunitetit që janë evidentuar gjatë takimit me qytetarët. Faleminderit. Që paraqitja këtyre prioriteteve tona për të gjithë ju dhe sigurisht realizimi i tyre gjatë 4 vjeçarit tuaj të ardhshëm. Organizata jonë në bashkëpunim me organizatat e tjera civile kanë organizuar një sëri aktivitetesh ku kanë qenë të përfshirë të rinj, gra, qytetar dhe nëpërmjet këtyre takimeve janë realizuar dhe kemi arritur në përfundimin e paraqitjes së një sër problematikash dhe ne kemi paraqitur këto si prioritete dhe kërkesa që ju t'i realizoni gjatë 4 viteve të ardhshme. Nga ky studim dhe nga këto takime ne kemi arritur në përfundimin se këto prioritete sigurisht prekin qytetarët e Shkodrës dhe bashkë qytetarët ku ne jetojmë çdo ditë. Një prej këtyre prioriteteve është hartimi i politikave të qëndrueshme për zhvillimin e arsimit profesional dhe integrimin në tregun e punës të rinjve që i përkasin këtij sistemi arsimor. Hartimi politikave të integruara mes Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe i institucioneve të varësisë, në mënyrë që të garantohet zhvillimi qëndrueshëm në sektorin e formimit profesional, në mënyrë dhe integrimi në tregun e punës të këtyre të rinjve. Konkretisht, për qarkun e Shkodrës kërkohet krijimi i një qendre për formimin profesional të rinjve, krijimi i lehtësirave teknike për integrimin në tregun e punës për të rinj të aftësuar profesionalisht përmes krijimit të një rrjeti bashkëpunëtorësh nga bota e biznesit.
Krijimi i zyrave të këshillimit të karrierës si strukturë operacionale permanente në shkollat e mesme të qytetit dhe njësive të tjera administrative të qarkut tonë. Zhvillimi i infrastrukturës arsimore. Edhe pse në Shkoder kanë filluar të ndërmerren hapa për përmirësimin e infrastrukturës, në disa shkolla përsëri mbetet shumë për të bërë. Kryesisht këto për të bërë mbetet në ciklin parauniversitar si në qytet, ashtu edhe në njësi të tjera administrative. Konkretisht, për sistemin e arsimit parauniversitar nevojitet investime në infrastrukturën arkitekturore dhe teknike të shkollave të mesme në qytet dhe periferinë e Shkodrës. Investim në bazën mësimore dhe didaktike për sistemin parashkollor. Hartimi një strategjie të qëndrueshme për shkollat e zonave malore, të cilat të gjithë jemi koshent dhe vuajnë izolimin gjatë sezonit të dimrit. Hartimi i një politike tërësore për garantimin e aksesit në arsim të nxënësve që janë viktima të fenomenit të gjakmarrjes, si dhe investim në përmirësimin dhe shtimin sipas rasteve të terreneve sportive. Faleminderit, atëherë duke qenë se kemi dy mënyra, ose të dëgjojmë të gjitha prioritetet dhe më pas u lëm nga 5 minuta kohë secilit, ose në të kundërt i marrim një nga një prioritetet për të mund të na i dresoni ato. Atëherë, zonja Syku, ju keni 2 minuta kohë në dispozicion për të diskutuar pikërisht mbi problematikat e evidentuara për arsimin. Përsa i përket programit mbi arsimin të Partisë Demokratike, unë do të evidentoja këto pika kyçe që besoj nesër do të ndikojnë direkt në zhvillimin e kësaj fushë. Përsa i përket pikave kryesore në cilat bazohet programi i arsimit i Partisë Demokratike, është ndërtimi i shkollave të reja dhe rritja e numrit të mësuesve. Dita e shkollës, siç e thashëm më përpara, do të bëhet në orar të plot nga ora 8 deri në orën 16:00. Nxënësit në këtë mënyrë do dalin nga shkolla atëherë kur prindërit dalin nga puna. Kjo vlen më tepër për arsimin deri në arsimin 8 vjeçar. Dreka duhet të paguar nga shteti për çdo fëmijë nga mosha 6 deri 18 vjeç, gjë që është risi për sa i përket arsimit në Shqipëri. Më tepër i bashkangjitet një modeli evropian, gjë që më përpara nuk ka ekzistuar në vend. Po ashtu do të ketë përparësi do të ketë financimi i universiteteve publike. Asnjë student shqiptar që pranohet në universitetet publike nuk do ngelet pa shkollë për shkak të sepse nuk ka mundësi për të bërë pagesën. Po ashtu, një ndër pikat themelore, them dhe unë më të rëndësishme, koncize të programit të Partisë Demokratike mbi arsimin, është dhe pika që parashtrova dhe parë, është numri i stazheve, 10.000 stazhe për sa i përket studentëve të cilët diplomohen çdo vit. Kjo është risi. Nderit, atëherë zonja Mesi dhe për ju 2 minuta kohë për adresimin e çështjeve për arsimin. Atëherë në lidhje me arsimin, sigurisht që arsimi si u mor para 4 vitesh ishte në një gjendje shumë të vështirë. Gjendje shumë të vështirë, disa për jush, shumë për jush, uroj shumë pak për jush të kenë provuar marrjen e diplomave fallse nga universitetet kioska. Dhe reforma që u bën sistemin e arsimit ishte masa e domosdoshme dhe gjatë tyre 4 viteve janë mbyllur plot universitete, të cilat në një farë mënyrë kanë lëshuar diploma fantazëm dhe janë bërë me ato diploma të konkurrueshme në treg duke marrë punë juve që po mbaroni shkollën vet dhe me aftësitë tuaja. Sigurisht që është pastruar shumë sistemi arsimor 9 vjeçar duke eliminuar mbi 4.000 mësues pa arsimin për katës dhe duke hequr 600 tekste të cilat ishin jashtë standardit. Sigurisht që nuk është bërë mjaftueshëm, sigurisht që ka ende për të bërë. Prioritetet për arsimin profesional. Më fal një ndërhyrje nëse është mundur, ne sot me sa diu jemi mbledhur këtu për të bërë një pasqyrim të programeve përkatëse, dhe jo për të bërë opozit apo gjykim qeverisë së djeshme. Zonja Syku, që të jemi fair, na çka na shton. Kishit 2 minuta kohë, atëherë zonja, atëherë do të ketë 2 minuta kohë. Në momentin që këto vendos si shfrytëzojnë në këtë formë, do i përfundoj koha e saj dhe nuk do ketë kohë. Sa diu e dashur, më është thënë që do të jetë një pasqyrim i programeve dhe jo një sulmim. Ne këtu nuk po vim si një politike vjetër, besoj, po vim si një politike re për të dhënë një model të ri. Zonjisha Syku, lutem.
Atëherë, nëse mundesh për problematikën që kanë adresuar shoqëria civile, besoj ka pasur disa shqetësime konkrete, ne po ju kërkojmë që t'i adresoni qartë këto shqetësime. 5 minutat e kohës suaj i patët për të diskutuar lidhur me çështjet që doni diskutonit, sepse më duhet sigurisht të kujtoj afatin kohë. 1 minutë tashmë keni të përfunduar, ju kam mbetur vetëm 1 minutë për çështjet e ngritura. Faleminderit. Atëherë, duhet resetohet koha, për sa kohë që zoja Syku ndërhyri, vazhdoj nga fillimi kohën. Atëherë, këtu zonje moderoj unë dhe ju lutem për në respektim të kohës, absolutisht, dhe kohën po e mas unë, ju garantoj në mënyrë të drejtë për të gjithë. Do ju kërkoja sërish ashtu siç në fillim të këtij aktiviteti, të respektoni njëri tjetrin dhe ju kujtoj që ky është një forum i hapur publik me fokus qytetarët e qytetit të Shkodrës. Ju lutem komunikoni me ta më shumë se sa me njëri tjetrin. Keni dhe 1 minutë kohë zonjë për problemet që janë ngritur. Atëherë po vazhdoj aty ku e lash, kohën time do e përdori në funksion të argumentit tim logjik dhe jo të argumentit dikujt tjetër. Duke marrë të situatë, sigurisht që do vazhdoj me investimet dhe me reformat mbi arsimin, duke i dhënë prioritet cilësisë, meritokracisë në arsimin e lartë. Duhet hyrë në arsimin e lartë ato që meritojnë të hyrë në arsimin e lartë, sikurse arsimi mesëm dhe arsimi nëntëvjeçar të ketë tekstet shkollore sipas standardeve europiane. Elementi tjetër, të cilët e kërkuat edhe juve dhe të adresuar dhe në tematikat e juaja, është formimi profesional. Vetëm në drejtorinë e arsimit profesional në Shkodër, gjatë viteve 2014-2017 janë investuar mbi 100 milion lekë. Ky është një premtim i mbajtur dhe një premtim i cili do vazhdoj të mbahet dhe në vazhdim duke investuar dhe më gjerë në arsimin profesional, duke parë si kyçin e punësimit të rinjve. Sikurse përmenda edhe më përpara, jo çdo kush mund të ketë punësinë apo do të marrë një shkollë të lartë. Është shumë e rëndësishme që të rinjt të marrin një zanat dhe kjo zanat bëhet vetëm nëpërmjet arsimit profesional. Faleminderit zonja Mesi, koha mbaroi. Atëherë, zonja Alushi, koha për ju 2 minuta për të adresuar shqetësimin që erdhi nga qytetarët për arsimin. Faleminderit, ashtu siç e thash edhe më përpara, Libra ka arsimin do ta kthejë në strategji ekonomike dhe kjo fillon nga një rritje buxhetit nga 2.4 deri në 5%, përgjithësimi i tarifave të shkollës drejt zërimit të tyre, sepse Libra beson se dija është liri dhe përparim dhe mendon se një njeri arsimuar është një njeri i lirë. Në të njëjtën kohë, Libra do të garantojë arsimin si e drejtë për çdo fëmijë dhe të ri në Shqipëri, do të bëjë studime të rëndësishme për sa i përket përmirësimit të infrastrukturës shkollore, lehtësimi i raportit numerik mësues-nxënës, zgjatja e kohës së ndjenjes së nxënësit në shkollë në mbikëqyrjen e mësuesve dhe hapësira për rritjen e angazhimit të prindërve në aktivitete kurrikulare. Për sa i përket problemit të taksës së arsimimit dhe financimit nga shteti për arsimin universitar, është një tjetër çështje më rëndësi që është ndër prioritetet kryesore të Librës. Në të njëjtën kohë do të marrë masat e duhura ligjore për krijimin e urdhrit të mësuesit, i cili do të kujdeset për përzgjedhjet, emërimet dhe kualifikimet e mësuesve në përshtatje me nevojat e tyre reale. Për sa i përket rritjes së cilësisë së teksteve, do të krijohet një bord specialistësh bashkë me profilizimin e shpive botuese. Arsimi do të jetë i detyrueshëm 12 vjeçar, por mesatarja e nxënësve nga shkolla 9 vjeçare do të vendosë nëse duhet të shkojë në gjimnaz apo në të mesme profesionale. Shkollat e mesme profesionale do të jenë +1, +2, +3 bashkë me kolegjet parauniversitare. Do të ketë një profilizim të gjimnazeve të kryeqytetit ose qyteteve të mëdhej dhe të gjithë nxënësit do të pajisen me certifikata, diploma parauniversitare ose profesionale, me kategori ose me kredite që janë të barazvleshme me universitetet e tjera në Europë. Shkollat do të kenë kurse semiprofesionale me prindër, fëmijë dhe moshat e treta për të rritur ndërgjegjësimin, do të organizohen ditë të hapura të shkollave ku aktivitetet të promovohen, debati mbi edukimin dhe prirjet e nxënësve dhe krijimi i bordit komunitetit. Faleminderit zonja Alushi, përfundoi koha, më vjen keq. Zoti Ylli, koha për ju. E para desha të ftoj kolegët e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike që të fokusohen te problemet për qytetarët dhe mos bëjnë hipokrizi sepse e dim që janë edhe liderat e tyre në kohën e mujit mjaltit, kështu që më mirë të merremi me problemet e qytetarëve. Dhe LSI-ja për sa i përket arsimit, radh parë premton që do bëj një rritje të buxhetit arsimit me 5%, pra duke çuar në nivelin 5%, sot është diku në nivelin 2.7% dhe njëkohësisht premton që të rrisë rrogat e gjithë arsimtarëve në masën 50% në mandatin e saj qeverisës. Nga ana tjetër, kjo rritje e buxhetit, pra të sektorit arsimit, do përkthehet në një infrastrukturë më të mirë mësimore, në shkolla më të mira, në kopshte më të mira patjetër, në metodik
dhe kabinete më të mira për studentët, por sigurisht që do ketë synimin e saj edhe të një alternimi shumë të mirë të arsimit mesëm përgjithshëm me arsimin profesional. Do jetë në nivelin 50% me 50% arsimi përgjithshëm me arsimin profesional, duke e parë kurrikulat, pra duke e parë gjithnjë arsimi profesional dhe gjithë kurrikulat edhe të studimeve pas universitare me problematikën e tregut. Pra duke i konsultuar të gjithë kurrikulat me sipërmarrjen private në mënyrë që të shkojmë drejt filozofisë arsim për punësim. Nga ana tjetër, duke u ndalur në Shkoder, kemi një shifër, sidomos për sa i përket fëmijëve, një shifër mjaft shqetësuese, rreth 60% vetëm të fëmijëve në qarkun ton arrin të shkojnë në kopshte, pjesa tjetër nuk shkon, duke pasur parasysh që ka infrastrukturë shumë të dobët. Dhe ky nivel i rritjes së buxhetit të arsimit që premton LSI-ja do ka patjetër dhe do reflektohet patjetër në qarkun ton, duke dhënë mundësinë çdo fëmijë të shkojë në kopshte për të arsimuar. Pra, arsim më cilësor dhe edukim më i mirë për fëmijët dhe për trinjt do jetë patjetër synimi kryesor i lëvizjes socialiste për integrim. Faleminderit zoti Yle. Nuk e di nëse ka pyetje nga salla për sa i përket çështjes së arsimit, lutem, e fokusuar këtu, po? Po, me radhë, lutem, zonjusha, pastaj juve. Në fakt do doja të bëja një pyetje të katërt të pranishmeve, ndoshta duke nisur nga zonja Lush. Mikrofoni është i ndezur, por s'punon. Kristian, se nuk isha ftë, lutem. Zonja Lushi nuk e fiksova shumë realisht se vetëm lexon, por ka pa një detaj ku tha që nxënësit e shkollës 9-vjeçare Paj mikrofonin dhe... Nxënësit e shkollës 9-vjeçare do shihet mesatarja nëse do shkojë në shkollë të mesme apo profesionale, që respektivisht i bie nëse nuk ka një mesatare të mirë 9-vjeçare të shkojë profesionale. Ndjesh, po kjo duket shumë paragjykim. I bie që thua që nxënësit që nuk kanë studiuar në 9-vjeçare të shkojnë profesionale, ndërkohë që unë sot do vlerësoja shumë më shumë një shkollë profesionale se një të mesme, të përgjithshme. Kështu që nuk e di se cila është arsyeja që ju keni vendosur në programin tuaj që në bazë mesatares të 9-vjeçares. Të i të bë pyetjen apo i të dhanë edhe përgjigje? Jo, një koment po bëj nëse e kam kuptuar mirë, se në bazë se kam kuptuar mirë. Ti bane pyetjen edhe prit përgjigjen. Po, pres përgjigjen. Kushi, të lutem, të përfundoj zonjusha pyetjen dhe pastaj keni kohë për përgjigjen. 9-vjeçares do shkojë në shkollë profesionale ose të mesme. Si vendoset? Okej, atëherë, mbi bazën e mesatares do të pat një ndamje mes gjimnazeve dhe shkollave profesionale. Por ama shkollat profesionale nuk do t'i mungojnë mundësinë asnjë studenti për të shkuar në shkollat e larta, por të njëjtën kohë ndoshta do të jenë një vit më shumë se sa gjimnazi dhe do të kenë të njëjtën kohë edhe një profesion edhe mundësinë për shkuar në shkollat e larta. Mesatarja, pra në qoftë se një nxënës në shkollën zonjush, të lutem, e bën pyetjen tuaj dëgjoni përgjigjen. Në qoftë se një nxënës nga shkolla 9-vjeçare nuk ka mesataren e duhur të lëndëve, nuk ka si të jetë nxënës i mirë në gjimnaz për të shkuar në universitet. Atëherë, do të shkojë në një shkollë profesionale që do të bëjë lëndet e gjimnazit, por bashkë me lëndet e gjimnazit do të bëjë paralelisht dhe kurse profesionale dhe kjo do të shkojnë plus një më tepër mbi bazën e profesioneve caktuara, pa i mohuar mundësinë për të shkuar në universitet. Dhe kjo është zgjedhja më e mirë për momentin se sa të çojmë në universitet nxënës me mesatare 5 dhe të dalin të pazot për të dalë ose për të përballuar sistemin ekonomik në zhvillim që është sot. Faleminderit. Pyetje për 3, po. Për kandidatët, për zonjushën Benardeta, dëgjova kur tha që është menduar që 9-vjeçarja, jo 8-vjeçarja, të bëhet nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 16 pasdite, sepse atëherë dalin prindërit nga puna. Tani ka një argument se si do qëndrojnë këta fëmijë gjithatë kohën në shkollë, keni menduar kurrikula të shtuara apo thjesht për t'i pritur prindërit për të dalë nga puna? Pa lidhje. Atëherë, për sa i përket kësaj piket, fëmijët do të kryejnë orarin normal 6 orë mësim, do hajnë orarin drekën, e cila do jetë me shpenzime të mbuluara nga shteti dhe mandej nga momenti që kryejnë orarin e drekës deri në orën 4 do përgatiten për sa i përket mësimeve për ditën e nesërme, duke ofruar kështu një model që ndiqet në shumë vende të zhvilluara të Europës. Faleminderit. Pyetja për zonjën Mesi. Do doja dija sa angazhuar është ose sa bindur që reformat mbi arsimin e lartë do vazhdojnë edhe 4-vjeçarin e ardhshëm. Dhe a ka diçka më specifike se si do vazhdojnë? Reformat kanë nisur dhe reformat duhet të përfundojnë. Është bërë akoma shumë ka për të bërë. Sigurisht që do vazhdohet të përmirësohet kurrikula arsimore duke i vënë theksin nevojave të tregut.
E ka përmenda edhe më parë, ka shumë rëndësi kërkesë oferta e tregut. A çfarë ka nevojë tregu, duke i përputhur ato me strategjitë kombëtare të zhvillimit, aty do fokusohet sidomos aftësimi profesional. Një element shumë i rëndësishëm për mua që vlen të përmendi është dhe qendrat e këshillimit dhe të punësimit të karrierës. Për momentin ato kanë qenë, janë, nuk janë efektive në totalin e tyre. Premtohet ndërtimi i 61 qendrave të karrierës me qëllim që studentët të cilët janë gjatë zhvillimit të shkollës së lartë, gjatë tyre 3+2 viteve të marrin, le të themi, konsulencën e duhur në lidhje me prioritetet, në lidhje me trajnimet e mundshme dhe në lidhje me çfarë kërkohet, sidomos nga biznesi dhe nga sipërmarrja, me qëllim që ato ta kenë më të lehtë punësimin e tyre. Faleminderit. Përshëndetje. Duke foli jo me binje politike, por si qytetare, dhe doja gjithë këto të bashin njëjtën gjë. Kam vetëm një pyetje për zonjën Mesi. Nuk e di se në programi domethënë ishte për gjithë Shqipërinë, të doja të ishte më tepër për qytetin e Shkodrës, duke se për problemet që kena na. Për tarifat nuk një gjova një program, nuk e di sa jeni ndjeni dhe sa keni sa jeni përballë, domethënë me shqetësimet e shumë studentave, mbi tarifat që ka pas një rritje katërvjeçarin e fundit. Desha më drejtu domethënë një pyetje sa a ka një program për uljen e këtyre tarifave? Përse këtë gjë domethënë nuk e ndigjova. Atëherë, kur flasim për program elektoral, jemi në zgjedhje qendrore dhe sigurisht që programi është kombëtar. Sigurisht që secili prej pikave të programit kombëtar duhet përkthehet në strategji teknike, taktike në lidhje me secilin prej qaqeve, po përsëri secili prej qaqeve ka specifikat e veta. Në lidhje me tarifat, unë jam administratore aktualisht në Universitetin Luiz Gurakuqi, kështu që tarifat i kam më së të qarta. Tarifat e shkollimit bachelor normalisht ndryshojnë nga tarifat e shkollimit të master, ato nuk janë vetëm 20.000 lekë të reja, tarifat e shkollimit për sistemin bachelor 3 vjeçar. Sikurse ka VKM të cilat përjashtojnë komplet nga pagesa e tarifave persona të cilat plotësojnë kushtet dhe janë në pamundësi pagesa. Zonja Mesi, lutem fokusohu. Këto që janë aktualisht besoj ata janë të gjithë studentë janë djeni. Çfarë, nëse ka diçka konkrete në të kundërt vazhdojmë në po është konkrete pra, sistemi bursave, sistemi reduktimit tarifave në 50%, për ato të cilët plotësojnë, le të themi, kriteret dhe reduktim në 100% të cilët janë të pamundur apo janë me statusin e jetim. Okej. Do vazhdojnë përsëri me të njëjtën politikë, domethënë vetëm për një pjesë të studentave, jo për gjithë studentët. Atëherë, ju lutem, kjo ishte përgjigjja që ju dha, pastaj mund të gjykoni vetë. Nëse ka pyetje tjera? Po, kemi edhe 2 pyetje këtu, lutem. Po për arsimin, të mbetemi të fokusuar. Përshëndetje. Pyetja jeme gjithashtu i drejtohet Zojës Mesi për një arsye të thjeshtë. 3 përfaqësuesat e partive tjera thanë se do të ndryshoshin ose do të prejnë themel ose do të ndryshoshin disa pika të reformës në arsim. Ndërsa zonja Mesi tha se reforma do të vazhdonte. Kjo do të thotë se reformat do të vazhdojnë ashtu sikur se ka fillu, pra unë që jam matur, është implementuar një reformë që unë nuk e kam njoftë në vitin e parë. Ato që e njohin vitin e parë dinë zgjatjen që më bën në bazë të asaj që dojnë me vazhdu. Nërsa unë kam zgjatë gjëra tjera në bazë të reformës të vjetër që ka implementuar Partia Demokratike. Sigurisht kjo është e padrejtë për mendimin tim, por është botë nuk mund të kthehet në këtë moment. Ajo që unë do të thënë është do të vazhdojnë kështu si ka filluar reforma apo do të kenë ndryshime gjatë rrugës. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Sigurisht çdo reformë nga vetë emri është e dhimbshme. Normalisht që prek shumë element dhe prek shumë problematika. Sigurisht ka adresuar problematikat kryesore në reformën në arsim. Absolutisht jam dakord me ty që çdo ligj ka nevojë që të rishikohet për ta amenduar në lidhje me problematikat e evidentuara në maturën shtetërore të vitit kaluar. Falenderoj. Edhe zotëria, kishin pyetje? Po, edhe juve. Në rregull, pyetja e fundit përpara se të kalojmë një tjetër. Jeni dhe ju. Okej. Kjo është për eksperiencë personale, domethënë. Okej, vetëm shkurtimisht dhe unë jam vitin e 3 në universitet.
Edhe në gjysmën e vitit akademik mu më shkërku me shba një shtesë për tarifën shkollore. Pse nolli kjo gjë në midis vitit shkollor? Unë e paguva në fillim një herë, më kërkoi sekretarja me ballë. Atëherë, të shpjegojmë diçka, të lutem. Duke qenë se ne jemi një përballje për ofertat politike. Unë e kuptoj që disa prej jush mund të, atëherë të lutem zonjë. Unë e kuptoj që një pjesë prej jush mund të keni problematika specifike dhe normalisht kërkoni një adresim, por besoj se nuk është ky forumi i duhur. Këtu kemi 4 kandidat nga parti të ndryshme politike, të cilët janë këtu përballë jush për t'ju sqaruar atë që do bëjnë në 4 vitet e ardhshme. Për çështjen e tarifës ju përgjigj zonja Mesi, përgjigjes e dha tani ju lutem, sepse janë dhe pyetje tjera dhe çështje tjera. Ju përgjigj dhe tha kjo është një politikë nisur, kështu do të vijoj. Tani të lutem, kjo është një pyetje për Ministrinë e Arsimit. Nuk është një pyetje për kandidaten e cila e ka planifikuar. Atëherë, të lutem, ne nuk ndihmojmë dot, po bëjmë një forum me programet e kandidatëve. Tani, nëse më lejohet të ndërhyj, vetëm për një sqarim. Zoti Ylli, se këtë po Ministrinë e Arsimit e përfaqësojnë. Dakor, Kolegja dhe ka prandaj për. Atëherë, zoti Ylli, të lutem. Dhe realisht me që jemi përpara trimve. Ky është një problem jashtëzues dhe është më drejt. Zoti Ylli, ju lutem. Tani, zoti Ylli. Sidomos për ato familje. Tani të lutem, siç ju respektova dhe ju dash tonë tuaj, do më respektoni mua ta moderoj këtë panel, ju lutem. Po jemi përpara trimve. Ja, absolutisht. Dhe padyshim që po I respektojmë të rinë duke I marrë pyetjen, por duhet të kuptoni dhe ju, specifikën e këtij forumi është për përballjen e ofertave politike, çka do të thotë platformave. Raste konkrete, nëse zonja mund të ketë informacion, mund t'i diskutoni specifikisht kur të përfundoj ky takim. Ka ende shumë shqetësime, të cilat atëherë të lutem, dhe ti duhet ta kuptosh që mund të përfitosh nga ky forum për zgjidhur një çështje që është si kjo. Kështu që të lutem, ka dhe shumë shqetësime, t'ju japim mundësi dhe të tjerëve të diskutojmë. Për tarifën zonja u përgjigj. Po. Tani, kjo ishte përgjigjja e zonjës. Unë kam një pyetje për zotin Ylli. Realisht ju si forcë politike, kur keni qenë në koalicion, e keni votu ligjin për arsimin e lartë. Pastaj erdhi një moment që nuk e di pse, po ju dol kundër ligjit dhe realisht du me di që në qoftë ju dali forcë e parë. Realisht çfarë planit keni, a do vazhdoni me këtë ligj, a do vazhdoni me këtë reformë apo do anulloni? E para shumë faleminderit për pyetjen, sepse këtë desha dhe fjalën për ta sqaruar. Lëvizja Socialiste për Integrim është e vërtetë që e ka votu ligjin, por e ka votu me një premtim për disa rregullime në atë ligj. Dhe ato rregullime janë premtuar që të bëhen përpara se të zhvillohesh matura, pra përpara se të mbaronte matura, në mënyrë që të jepej mundësia çdo maturanti të shkonte me dëshirë dhe me mundësi tek ajo degë që ai kërkonte për ta vazhduar. Dhe jo, siç u krijuai kaos, siç u krijuan gjithë ato probleme me trinjt, me maturantët, të cilët shkuan deri edhe në probleme psikologjike, sepse nuk arritën të shkojnë atë shkollë apo në atë degë që ato kishin dëshirë. Po, është e vërtet, LSI-ja do ndërhyjë në reformën e arsimit lartë. Do bëj rregullime në mënyrë që të gjithë maturantëve t'u jepet mundësia të shkojnë për të studiuar në ato degë që ato kanë dëshirë. Dhe nga ana tjetër, do ketë patjetër një kosto më të reduktuar për vitin akademik, për të ndjekur studimet e larta, sepse realisht kjo kosto është shumë e rëndë, është shumë e vështirë për të përballuar nga një familje normale, një familje thjesht dhe duke pasur parasysh që jo të gjithë e kanë mundësinë për të shkuar në universitete private. Ne nuk jemi kundër universiteteve private, por ne në radhë parë jemi për t'i dhënë mundësinë çdo të reje, çdo të riu që mbaron maturën shtetërore për të shkuar, për të ndjekur me atë kosto të përballueshme studimet që ka dëshirë dhe mundësi. Faleminderit zoti Ylli. Atëherë, të lutem një prioritet tjetër nga shoqëria civile. Apo ka dhe një pyetje tjetër? Po, okay, një të fundit, vetëm ju lutem se kemi dhe çështje tjera për diskutuar, shpresoj na mirë kuptoni. Po. Përshëndetje, kisha një pyetje për zonjën Senida. Ka 4 vite që kryeministri Rama krenohet me 3 gjana në Shkoder. Për shembull, stadiumi ku nuk dihet as projekti. Atëherë, zonjush, ndjes, po flasim për arsimin. Kur të vi çështja për projekte të tjera, atëherë do të diskutojmë. Në rregull? Atëherë, të lutem përfaqësuesja e shoqërisë civile për të kaluar në një pikë tjetër të prioriteteve që ka nxjerrë komuniteti I Shkodrës. Patjetër, përshëndetje. Çështja e ratës lidhet me punësimin rinor, ku qytetarët e qarkut të Shkodrës
Kërkojnë konkretisht marrjen e masave, jo vetëm për sa i përket nxitjes së punësimit rinor në sektorin publik dhe privat, dhe këtu përfshihen dhe të rinj të cilët nuk e kanë përfunduar vitin e fundit të studimeve të tyre, por gjithashtu dhe subvencionimi nga Ministria e Financave, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, për sa i përket sipërmarrjes rinore private. Me rëndësi të veçantë gjithashtu është ndërmarrja dhe hartimi një studimi të mirëfill të tregut punës dhe nevojave të tij, sepse është jo vetëm një nevojë, por gjithashtu dhe një pikëprerje ndërmjet arsimit dhe punësimit. Së fundmi, në prioritete bën pjesë dhe ngritja e një klinike ligjore, e cila mbron të drejtat e të rinjve në punë, si dhe asiston në mënyrë ligjore nxitjen e punësimit të rinjve. Ne jemi të interesuar të dimë qasjen tuaj ndaj këtyre prioriteteve dhe propozimeve. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë fjalën zoti Ylli 2 minuta, zonja Alushi, zonjusha Syku dhe pastaj zonja Mesi. Për punësimin e të rinjve, ne e thamë që LSI-ja do të, duke besuar shumë tek një ardhmë më sigur për të rinjt, do krijojë një mundësi për hapjen e 100.000 vendeve të reja të punës, 100.000 vende të reja pune ku një pjesë e mirë patjetër që do të jenë edhe në qarkun e Shkodrës, në qarkun tonë, duke pasur parasysh që ato sektor ku LSI-ja do synojë për të hapur vendet e punës për të rinj, janë shumë të rëndësishëm dhe janë shumë potente edhe në qarkun tonë, siç janë, thash, bujësia, agrobiznesi, siç është turizmi, siç është infrastruktura, shërbimet e tjera. Për sa i përket planit ton për hapjen e vendeve të punës në turizëm, do synohet shumë që në radhë parë të ketë një infrastrukturë më të mirë për zhvillimin e turizmit, të ketë një mundësi më të mirë pra për rrugët, për ujin dhe për energjinë elektrike. Sepse ndodh shpeshherë që sidomos në zona të ndryshme turistike, siç është zona mrekullueshme e Thethit apo zona të tjera, edhe Velipoja ka një infrastrukturë dhe rrugë që nuk janë në ato standardet e duhura. Nga ana tjetër, ne për të nxitur zhvillimin e turizmit në mënyrë të strukturuar, në mënyrë zinxhir, dhe jo për ta pasur turizmin spontan, pra do synojmë që të ketë projekte zhvillimore, duke në radhë parë duke nxitur krijimin e investimeve për kapacitete turistike, dhe për këtë, sidomos në zonat rurale dhe në zonat turistike malore të Shkodrës, për çdo investim që do bëhet, do jetë i përjashtuar nga taksat për 5 vitet e para të zhvillimit të tij. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që për të pasur një shërbim më të mirë, do synohet, sidomos për të rinj, të ketë një aftësim shumë më të madh për sa i përket profesionalizmit të të rinjve në turizëm, duke nxitur edhe shkollimin e tyre profesional, sidomos në fushën e hotelërisë turizmit. Faleminderit zoti Ylli, zonja Alushi, lutem. Atëherë, lidhur me arsimin, ashtu siç e thash edhe më përpara, do të jepet përparësi arsimit profesional. Por megjithatë, arsimit profesional, sepse sistemi jonë arsimor është pothuajse i shkatruar. Për punësimin, të lutem, fokusit e punësimit të sipërmarrja. Okej, dakor. Arsimi profesional do të jetë një nga shtyllat kryesore për me nxit punësimin, por në të njëjtën kohë nuk kena si japim përparësi arsimit profesional kur imagjinata dhe kreativiteti i nxënësve në shkollat 9-vjeçare janë të shkatruara plotësisht, dhe kjo ka çuar në dështimin e arsimit profesional këto 4 vite, pavarësisht se është cilësuar kurdoherë si prioritet. Megjithatë, për sa i përket punësimit të rinjve, do të krijohen rreth 100.000 vende të reja pune, duke mbuluar sigurimet shoqërore të ndërmarrjeve që punësojnë të rinj deri në 28 vjeç dhe duke përjashtuar nga 4 vjet nga taksa, bizneset e reja dhe startupet e të rinjve. Në të njëjtën kohë, gjithashtu do të punohet shumë edhe në arsimin e lartë që diplomat e studentëve t'i përgjigjen tregut të punës dhe jo të marrin thjesht diploma ose copa kartoni që nuk i vlen nesër në të ardhmen dhe jena mush dhe i kena po të gjithë kamariera dhe stilista edhe me diploma të shkollës së lartë, dhe këto do të jetë pra një ndryshim strategjik për sa i përket arsimit, qoftë arsimit 9-vjeçar, qoftë arsimit profesional dhe atij të lartë, gjithmonë dhe logoja është arsimim për punësim, logoja e librës. Faleminderit zonja Alushi, atëherë fjala për ju zonjusha Syku. Vazhdoj të përsëris për sa i përket aksesi që të jepet studentave të sapo diplomuar për të hyrë në tregun e punës me eksperiencë 1-vjeçare në stazhet. Për sa i përket rritjes së vendit të punësimeve të rinjve, ne nuk mund të flasim, nuk mund të bëjmë premtime utopike 300 vende punet, 100 vende punet, sepse
këto premtime i dhanë shumë qartë rezultatet në këto 4 vite. Ne ajo çka premtojmë, synimi ynë i Partisë Demokratike është padyshim ulja taksave, rikthimi i lirisë ekonomike. Duke rikthyer lirinë ekonomike, ne absolutisht rrisim mundësinë e investimeve, rritja e investimeve si rrjedhoi si rritjen e vendit të punëve, si edhe jo vetëm investimet nga brenda, po nga jashtë. Pra do thotë dhe në sektorin privat. Faleminderit zonjë Shasiku, zonja Mesi, fjala për ju. Atëherë, në lidhje me punësimin, sigurisht që punësimi i të rive është një nga pikat më strategjike të programit në 4 vite. Do synojmë punësimin e të rive së pari me skemat e financimit të bizneseve startup, së dyti nëpërmjet aftësimit profesional që aftësia e juve si të rinj të përputhet me nevojat e tregut dhe sigurisht do më shohim fort lidhjen eksperiencë gjatë 3+2 viteve me praktikat profesionale, me skema të integruara midis Ministrisë Financave, Ministrisë Ekonomisë dhe Zhvillimit Ekonomik dhe universiteteve, që ju që në moshë të hershme, që në vitet e para të shkollimit, ju të keni eksperiencë profesionale me qëllim që ajo t'ju shërbejnë juve, që me të marrë diplomen të keni një mundësi dhe më shumë në tregun e punës. Sigurisht që është rëndësishme si përmarrja, institucionet publike punësojnë vetëm 20-25% të gjithë punësimit në total, pjesën më të madhe të punësimit të realizon si përmarrja e lirë dhe kemi treguar do vazhdojmë përsëri të injektojmë fonde, grante të si përmarrjes së lirë të startupave të rive, sidomos duke fokusuar në turizëm dhe në ICT, në teknologjinë e informacionit. Faleminderit zonja Mesi, ka pyetje nga publiku për sa i përket çështjes punësimit? Po, djali dhe vajza atje. Unë kam 2 pyetje, një kam për zotin Ylli dhe një për zonjën Mesi. Atëherë pyetja parë për zotin Ylli, sepse realisht të dy këto programe po premtojnë numra që në mendimin tim si qytetar është pak abstrakte. Realisht ju si forcë politike keni vërtetuar që keni dalë programet e tuaja politike, por në momentin që keni bërë koalicione qeveritare për hir të interesave politik i keni rënë nesh, siç përmendë parë edhe ligjin për arsimin e lartë. Realisht, a do merrni një përgjegjësi të plota dhe a do vendosni kushtet sidoqoftë tjetë edhe sikur mos jeni forcë e parë? E para këtë herë jemi të bindur që jena forcë e parë. Kjo na zgjidh shumë. Të lutem edhe të rinjve të cilët të dëgjojnë kandidatin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, do kërkoja përmbajtje që të gjithë në sallë. Zotëri, lutem, bë pyetjen, merrni përgjigjen që të vijojmë formalisht. E dyta, LSI-ja gjithnjë ka pasur një qasje të saj të qeverisjes në respekt dhe në besnikëri të qytetarëve dhe të votuesve të saj. Dhe duke nisur nga kjo qasje, gjithnjë edhe fokusi i politikëbërjes saj dhe vendimarrjes saj ka qenë gjithnjë për interesat e qytetarëve. Edhe është e vërtetë që ne kemi qenë besnik në çdo koalicion. Dhe do jemi besnik edhe për ndonjë forcë që do na bashkohet në qeverisjen e ardhshme ne, si forcë e parë politike, por asnjëherë nuk do kërkojmë nga ajo forcë që do na bashkohet në qeverisje që për hir të dëmtimit të interesave të qytetarëve të tregohet besnik me ne. Prandaj ne për sa i përket edhe reformës për arsimin e lartë, e kemi votuar për të qenë korrekt me bashk qeverisit, pra me partinë që kemi qenë në qeverisje, por e thash me një premtim që na është dhënë për të përmirësuar ato kritere që do sqaronin dhe për ta bërë më informuese dhe për të mos e kaluar në kaos dhe për të mos krijuar atë situatë tensioni në gjithë maturantët e përsërit edhe një herë, pra për ta përmirësuar dhe për të shkuar me një situatë më qartë. Për sa i përket, po. Atëherë. Po. Okej, përfunduat ju përgjigjen? Nëse është i kënaqur. Po. Atëherë pyetjen për zonjën Mesi. Vetëm shkurtimisht të lutem vetëm pyetjen. Në 2013 ju keni premtuar 300.000 vende pune normalisht, siç e dinë tonë. Faktet janë që rreth 100.000 shqiptar kanë kërkuar azil politik. Kjo për shkak të mungesës së pyetjen të lutem, pyetjen, ju komentin, pyetjen. Nuk është pyetje, të lutem ta përfundoj. Pse duhet t'ju besojmë ne ju
për premtimin tjetër për 220.000 vende të reja pune. Janë premtuar 300.000 vende punet, janë realizuar 231.000 vende punet. Diferenca e mos financimit në këto vende punet ka shkuar për përmirësimin e kurikulave shkollore, ka shkuar për përmirësimin e arsimit dhe edukimit tuaj. Do vazhdojmë paralelisht me njëjtin ritëm, edhe duke ndikuar në punësim, por edhe duke përmirësuar ndjeshëm cilësinë dhe meritokracinë, si në hyrje në universitet dhe në shkollim, ashtu dhe në punësim. Faleminderit. Atëherë, nuk e di nëse ka pyetje edhe nga pjesa tjetër e panelit. Të lutem mikrofonin këtu, dakor, do ta jap fjalën për të fokusohemi edhe në pjesën tjetër të sallës. Të bëjmë një shpërndarje të drejtë që të marrim të gjitha opinionet dhe shqetësimet. Zotëria atje. Unë kisha një pyetje për të gjithë panelin, fakt, në lidhje me punësimin e të personat që janë të diplomuar, do të thonë mësues, jurist e tjerë, do të thonë, si do të jetë programi në vazhdim, apo t'i kthehna edhe në një arsimit profesional tash që kanë marrë studimet. Faleminderit. Nën kupton degët ku duhet të jenë fokusi? Po, qartë, okay. Atëherë, zonjusha Syku në fillim, zonja Lushi, zonja Mesi dhe zoti Ylli, për të bërë dhe një shpërndarje. Unë rithash edhe më përpara, siç duket djali nuk ka qenë i vëmendshëm. Besoj në gjithin atë të nërgjeshëm që jo gjithë të rinj duhet dhe mund të punësohen në shtet, pasi vetë administrata nuk e ka një potencial të tillë në përsa i përket pjesës në numër, kështu që unë rithem edhe sërish. Rikthimi i frymëmarrjes së ekonomisë, liria ekonomike, ulja taksave, do sjell padyshim këtë rast investime të reja në vend, qoftë nga investime të huaja. Kështu si rrjedhoj do të ketë hapje të vendeve të reja të punës në fusha të ndryshme. Okej, faleminderit. Besoj që tashmë shpresoj të jesh i qartë. Faleminderit, zonja Lushe. Atëherë, për sa i përket punësimit, do të krijohen studime lidhur për nxitjen e biznesit nga institute të ndryshme, por edhe të njëjtën kohë për të krijuar një ofertë lidhur me kotat dhe ofertën e tregut, dhe kjo do të jetë si strategji për punësimin, gjithashtu dhe rishikimin e programeve mësimore në mënyrë që programet mësimore dhe diplomat që dalin nga universitetet i përshtaten tregut të punës, sepse nuk kanë lëvizur për një kohë të gjatë programet mësimore, tregu i punës zhvillohet me shpejtësi dhe programet mësimore kanë mbetur në të njëjtin vend. Faleminderit, zonja Mesi. Gjithë reformat të cilat u bën, sidomos duhet përmendi vettingun i cili siguron ligjin të jetë i barabartë për të gjithë, do synojnë dy element. Elementin e investimeve të huaja, të cilët janë ndjerë të friksuar para faktit që ligji nuk ka qenë i barabartë me të gjithë, dhe nxitjen e sipërmarrjes së lirë. Nxitjen e sipërmarrjes së lirë me reformat ku çdo kush duhet të jetë i formalizuar, ku çdo kush duhet të paguajë taksat dhe faturat. Kjo krijon një frymë komode në lidhje me investimet. E treti element është elementi i subvencionimit të startupeve, bizneseve të reja, sidomos të bizneseve nga të rinj dhe nga femrat. Kështu që kjo është një bërim mas e mjaftueshëm për të argumentuar që rritja ekonomike do vinë nga rritja e bizneseve. Rritja e bizneseve do të sjellë normalisht një rritje në normën e punësimit. Sigurisht punësimi në institucionet publike është bërë dhe ka pas probleme, përmenda nivelin e nepotizmit, korrupsionit dhe jo meritokracisë. Hajde të shkojmë dhe të vëmë në vend, të vëmë personin e duhur, profesionistin e duhur në vendin e duhur. Faleminderit. Të rinj duhet punojnë për dinjitetin e tyre dhe kjo do jetë patjetër filozofia e lësisë në qeverisën e ardhshme. Dhe të punosh për dinjitetin tënd nuk do të thotë punosh vetëm në institucione shtetërore, pse jo edhe në institucione shtetërore, për kudo ku mund të ketë hapësira dhe mundësi, por mbi të gjitha duke krijuar një mjedis shumë të mirë për një punë me pagë më të lartë dhe për një punë me kushte më të denja, duke fuqizuar sipërmarrjen private, duke krijuar një mjedis më të mirë rritjes dhe kapacitetit të sipërmarrjes private, do krijohen edhe vende pune më të denja që të rinjt, Shkodran, Pukjan, Vaudejsit, të Malësisë Madhe, të Fusharzit, gjithë Shqipërisë, të duan të jetojnë të rikthehet dëshira për të jetuar në vendin tonë dhe të mos dëgjojmë me shumë keqardhje, siç kemi dëgjuar edhe këto ditë, shumë të rinj në gjithë këto bashki që përmenda, në këto zona që përmenda, që për fat keq shpeshherë thonë që më mirë të ikim. Ne
duam t'ju japim një shans të gjithëve që të kërkojnë një jetë më të mirë këtu, përmes një vendi pune më të mirë, përmes një pune më të paguar dhe përmes patjetër një mirëqenie që duhet krijojnë për familjet e tyre. Faleminderit zot Ylle. Të lutem për shkak të efektit kohë, kuptojmë nuk mund të marrim pyetje të tjera, do të kemi padyshim fazën e fundit ku do të mbledhim disa pyetje për edhe çështjet që diskutuam, por edhe të tjera jashtë këtyre prioriteteve të përcaktuara. Të lutem nëse mund të vazhdojmë në pikën tjetër që kanë ngritur qytetarët e Shkodrës si shqetësim. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme është edhe promovimi i sporteve. Gjithë e dim se sa rëndësishme është orientohemi drejt një jete të shëndetshme nëpërmjet sporteve, jo vetëm për organizmin, por edhe për qëndrimin larg vejsave të rinjve, ku gjithë e dim se jo vetëm në Shkodër, por edhe në qytetet e tjera, të rinjt më shumë kalojnë kohë kafeneve. Dhe promovimi i sporteve do të ishte në sensin e krijimit të një pallati dhe ndërtimit të një pallati të ri sportiv në Shkodër. Po ashtu shumë e rëndësishme është edhe hapja e të paktën 2 palestrave publike. Në këtë orientim do të ishte rëndësishme edhe bashkëpunimi me palestrat private, qoftë me lidhjen e një marrëveshje për uljen e çmimeve për të rinjt. Në këtë kuadër do të ishte edhe një prioritet hapja terreneve sportive të shkollave, ku të rinjt të kalojnë kohë pas përfundimit të mësimit. Faleminderit, atëherë zonja Mesi, fjala për ju, për zonjushën Sykam dhe pastaj zonjën Alushi dhe zotin Ylle. Sigurisht që infrastruktura arsimore është shumë e rëndësishme, normalisht është kompetencë e qeverisjes vendore, kudo në vend dhe jo e qeverisjes qendrore. Me këtë dua të them që Bashkia Shkodër e ka në kompetencë të plotë rregullimin, sistemimin dhe investimin në infrastrukturën arsimore. Flas për infrastrukturë arsimore qoftë në klasa, qoftë në terrene sportive. Sigurisht ndoshta për të ardhur në vijim edhe vajzës që desh të pyetë diçka për stadiumin, në kuadër të investimeve qeverisjes qendrore, është bërë investimi më i madh që mund të bëhen në kuadrin e sportit në qytetin e Shkodrës, në bashkinë Shkodër. Nuk është investim i vogël, qoftë në vlerë, qoftë edhe në benefite. Vetëm në 3 ndeshje ndërkombëtare që janë zhvilluar në qytetin e Shkodrës, numërohen një turnover, një xhiro për 1 milion eurosh të sjella në bizneset në Shkodër. E bizneset në Shkodër normalisht janë ato që nxisin dhe janë promotor të rritjes ekonomike. Sigurisht që infrastruktura sportive është më e rëndësishme në lidhje me edukimin sportiv. Jam plotësisht dakord me juve kur thoni që sporti është jo vetëm elementi që largon të rinjt nga rruga, por është elementi i cili shkatëson dhe normalisht bën mirë për shëndetin. Do vazhdojmë përsëri me investime të tilla, qoftë në pallatin e sportit aktual dhe pse jo edhe një ndërtesë tjetër e cila është në funksion të rinis. Një gjë element shumë i rëndësishëm janë shkollat komunitare. Në çdo bashki do vazhdohet me konceptin e shkollave komunitare, të cilat implementojnë dhe kanë dhe domethënien që terrenet e tyre sportive dhe palestrat gjatë orarit jo të mësimor të vëhen në funksion të banorëve të lagjes, qoftë të rive që jetojnë rreth e rrotull le të themi shkollës apo të rive në gjithë bashkinë Shkodër. Faleminderit. Faleminderit zonja Mesi, zonjusha Syku, është fjala për ju. Atëherë për sa i përket rastit me çështjes në fjalë, unë di të them që për sa i përket Partisë Demokratike të rinj padyshim që janë prioritet, por në këtë rast do doja të përfitoja pak që të ndërhyj për sa i përket argumentit të zonjës Mesi, në momentin që ja kaloi, në mund të themi kështu topin bashkisë Shkodër. Ne e dim shumë mirë nivelin e investimeve gjatë këtyre 2 viteve në bashkinë Shkodër. Bashkia Shkodër, një nga bashkitë më të mëdha në Shqipëri, është financuar në buxhet sa bashkia e Roskovecit. Kështu që në këtë rast ne nuk mund të presim nga bashkia Shkodër që të bëjë investime të tilla, pavarësisht të domosdoshme dhe të nevojshme, qoftë në infrastrukturën e arsim, qoftë edhe për pjesën sportive, nevojave të argëtimit të rinjve. Faleminderit, zonja Alushe. Atëherë faleminderit, por edhe unë do ta filloja, pavarësisht se po flasim për strategji të reja, por cila është përgjegjësia këtyre partive që kanë shkatruar sistemin arsimor, të trijave PD-s, PS-s dhe Lëvizjes Socialiste Integrim. Dhe gjithmonë do të nguli këmbë tek një ndryshim rrënjësor i sistemit arsimor, pavarësisht aty që thash, sepse në sistemin 9 vjeçar duhet bëhen në mënyrë rigoroze jo vetëm sportet, por edhe muzika, edhe drama,
Të gjitha këto duhet të bëhen në mënyrë profesionale dhe jo të anashkalohen dhe të bëhen nga mësuesjerë, sepse kjo do të nxjisë jo vetëm sportin, muzikën, dramën dhe do të çojë edhe në punësime të mëdha dhe jo në diploma false. Në të njëjtën kohë edhe për shfrytëzimin e ambienteve komunitare në shkolla, në mënyrë që të kemi një përmirësim infrastrukture të tyre të shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme. Faleminderit, zoti Ylli. Po realisht herën duhet të vlerësuar shumë investimi madhështor për ngritjen e stadiumit dhe fuqizimin e stadiumit Loro Boriçi. Sigurisht që duhet vlerësu shumë qeveria shqiptare për këtë investim, por unë duhet falenderoj shumë këtu deputetin e LSI-s Agron Çela, i cili realisht ka qenë i vetmi deputet shkodran që e ka ndjekur, është interesuar për mbarvajtjen dhe ecurinë e punimeve për përfundimin e këtij stadiumi, shumë të rëndësishëm jo vetëm për qarkun tonë, por për gjithë vendin, pra një stadium të nivelit kombëtar. Po është e vërtet, kemi shumë pak terrene sportive, kemi shumë pak salla, shkolla të tipit të qendrave komunitare, duhet shumë më tepër. Mundësit, ne kemi bërë një studim dhe mundësit janë shumë më të mëdha për të pasur terrene sportive, jo vetëm shkolla, por edhe terrene sportive të shkëputura nga shkollat, dhe për këtë duke pasur parasysh që në zonat rurale çmimi i tokës është më i lirë, pra që është një mundësi më e madhe që të krijohen më shumë terrene sportive, sidomos në zonat rurale, për vetë mundësinë që ka ndërtimi i tyre. Nga ana tjetër, ne kemi një plan patjetër për ta ndjekur edhe për vlerësimin, sjelljen në vëmendje të klasave sportive, pra të atyre klasave zinxhir qoftë për futbollin, për basketbollin, për volejbollin, një traditë shumë e mirë e Shkodrës dhe gjithë sharkut tonë. Faleminderit. Atëherë mund të marr vetëm një pyetje nga publiku, pasi edhe efekti kohë dhe kandidatët janë të zënë edhe me aktivitete të tjera dhe duhet të respektojmë kohën. Po, djali këtu të lutem. Ka ndonjë pyetje tjetër në fakt për të mos bërë pyetje të njëjtët? Okej, të lutem, kaloje tek ai djali atje dhe pastaj t'i jap fjalën në fazën e pyetjeve, në mënyrë që të marrim edhe nga persona të ndryshëm. Shpresoj na mirë kuptoni. Edhe ajo vajza, po. Atëherë dëgjova se për stadiumin Loro Boriçi ishte një fond i arzakonshëm, por nuk dëgjova se sa ishte fondi dhe sa UEFA ka ndihmuar në këtë fond. Ju lutem nëse mundesh me shifra. Faleminderit. Për zonën Senida Mesi. Po, për zonën. Prisja pyetjen tjetër, mendova se ishte zonja. Atëherë UEFA bashkë me qeverinë shqiptare kanë kofinancuar bashkë edhe me Federatën e futbollit, kanë financuar së bashku ndërtimin e stadiumit. Është një investim prej spaku 3 milion eurosh, të cilët është pjesa e jonë pa futur këtu fare FIFA-n. FIFA ka kontributin e vet në këtë investim. Faleminderit. Do nxjerrim projektin dhe do të them, mua më intereson sa ka investuar qeveria shqiptare. Nëse je interesuar, mund ta marr një informacion të tillë. Faleminderit. Kalon shoqëria civile në prioritetin e radhës. Po, patjetër. Atëherë prioriteti i radhës konsiston pikërisht në zhvillimin e infrastrukturës turistike. Qytetarët të shohin të domosdoshme hartimin dhe ndjekjen e politikave të orientuar drejt përmirësimit të kësaj infrastrukture, ku më saktësisht ata kanë specifikuar 3 pika. Së pari është sistemimi i bypassit, së dyti përfundimi i rrugës së Thesit dhe më tej vazhdoj me ndërtimin e infrastrukturës së nevojshme ujore në liçenin e Shkodrës. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë zoti Ylli, 2 minuta për ju, zonja Lushi, zonjusha Syku dhe pastaj zonja Mesi. Ja thash, Shkodra dhe gjithë sharku jonë është e bekuar nga pasuritë e mrekullueshme natyrore që ka. Këto dihen nga gjithë, por janë shfrytzuar shumë pak si potenciale për të krijuar një punësim dhe për krijuar një mirëqenie më të madhe për zonën. Ne realisht si LSI në qeverisjen e ardhshme do kemi një plan shumë të qartë për një angazhim më të madh të turizmit në Shkodër dhe në gjithë vendin, duke krijuar një mbështetje më të madhe për sa i përket iniciativave të zhvillimit të turizmit me kredi të buta, pra me kredi që shkojnë deri në 2%, patjetër me një infrastrukturë shumë më të mirë, me rrugë më të mira, me infrastrukturën e ujit dhe të energjisë elektrike, natyrisht që edhe me kapacitete më të mëdha. Mos harrojmë sot për shembull që në Velipoj kemi një kapacitet deri në 30.000 shtretër, kur natyrisht në Velipoj vetëm turizmi ditor shkon deri në 100.000 veta çdo ditë. Prandaj
shumë rëndësishme që ne, dhe kjo do jetë një plan konkret i LSI-s, sidomos e thash për zonat turistike, qoftë bregdetare, qoftë malore të Shkodrës, për të krijuar kapacitete më të mëdha infrastrukturore për strehimin e turistëve dhe nga ana tjetër, patjetër edhe për zhvillimin e këtyre zonave, duke pasur parasysh që Shkodra nuk ka vetëm turizëm bregdetar malor, por ka turizëm turistik, ka turizëm shëndetësor, mos harrojmë që në zonat malore ka edhe një ajër mjaft pastër edhe për sa i përket shëndetit. Pra, gjithnjë duke synuar të krijojmë zinxhirin e turizmit që nga komodimi, që nga shërbimet, që nga transporti, për të gjeneruar më shumë punësim dhe mirëqenie. Faleminderit zoti Ylli, zonja Lusha. Atëherë, për sa i përket problemit të turizmit për Shkodrën, dim që Shkodra ka një pozitë gjeografike mjaft të favorshme që ka liçenin, lumin edhe plazhin afër. Megjithatë, problemi kryesor për qytetin e Shkodrës për momentin është problemi i bypassit, i cili ka mbetur në gjendje. Ka qenë një nga problemet e mia kryesore që kam shtruar që në prezantimin tim si kandidate për qytetin e Shkodrës, dhe në këtë rast për bypassin qeveria qendrore, qoftë edhe qeveria lokale, bashkia, nuk kanë pasur kurajon të kërkojnë të falur qytetarëve të Shkodrës, sepse ky bypass është kthyer në një katastrofë ekologjike dhe turistike. Por në të njëjtën kohë për zhvillimin e turizmit, Libra do të kufizojë efektet kohore të ligjit 7501 për kthimin e pronave dhe do të punojë me projekte afatgjata sepse nuk mungojnë as fondet as projektet, por ato të gjitha keq menaxhohen duke çuar në këtë gjendje që jena sot për turizmin që ka Shkodra. Faleminderit zonja Lushe. Zonjusha Syku. Atëherë, përsa i përket planit ton, si fillim mendoj që këtu nuk po flasim përsa i përket politikave mikro, po flasim për politika makro dhe nuk mund të flasim do bëjmë rrugën e Thethit, do bëjmë bypassin. E dim shumë mirë, jemi në zgjedhje parlamentare dhe kështu që edhe programi është në makro. Siç e tha edhe më përpara Mesi, një moment të dytë do të flasim do ta njësojmë në më të centralizuar si program. Kështu që s'besoj që këtu rëndësia është nuk mund të bëjmë një reklam në mund të them të programit të secilës parti. Në këtë rast zoti Ylli reklamoi punën e zotit deputetit Qela përsa i përket rrugës. Fokusohemi tek pyetja sepse ke edhe 30 sekonda. Atëherë, okay, përsa i përket programit të Partisë Demokratike në infrastrukturë, ne do të investojmë për të kompletuar dhe konsoliduar infrastrukturën rrugore, portuale, energjetike dhe digjitale. Do njësojmë standardet e infrastrukturës, rrisim përshkushmërinë, shpejtësinë e lëvizjes dhe sigurinë e jetës. Çdo qytet do të ketë unazën e vet, do t'i japim Shqipërisë një port me rëndësi strategjike dhe kapacitet logjistik për gjithë rajonin. Mandej në momentin që të vim pushtet, padyshim do merremi edhe me bypassin, padyshim do merremi edhe me rrugën e Thethit, e cila sigurisht ka një efekt të madh në zhvillimin e turizmit në vend. Faleminderit zonjusha Syku, zonja Mesi 2 minuta dhe për ju maksimumi. Flasim për programe, vjen mirë që zonja Syku i referohet të themi fjalimeve të mia më përparshme, sigurisht që janë politika makro edhe të lutem fokusohemi tek sigurisht është politika makro edhe bypassi. Bypassi ishte një investim për $300 milion nëse do shifra, bërë tek vjeçarshin e qeverisë Berisha. Janë $300 milion të cilët kërkojnë edhe një 300 tjetër nëse duat të hiqen. Sa për informacionin e panelit këtu, është aprovuar në planin e përgjithshëm vendor të bashkisë Shkoder, që ajo rrugë është pa mundur sepse ka kosto për momentin të hiqet dhe të shkojë në gjendjen e më përparshme. Sigurisht që projekti i planit përgjithshëm vendor, i financuar dhe nga qeveria që do implementohet dhe aprovuar në Këshillin Bashkiak, parashikon një vit të gjelbërt, sistemim dhe modifikim të bypassit. Në lidhje me përfundimin e rrugës së Thethit, them që një realizim i qeverisë së Rama ishte përfundimi i rrugës nga ana tjetër i Tamarës, i cili ka sjellë një rivitalizim komplet të zonës. Do vazhdojnë përsëri investimet në kualifikimin urban dhe në vepra të infrastrukturës së përgjithshme, duke pas parasysh 5% e investimeve e prodhimit brendshëm të bruto do shkojnë përsëri në investimin e infrastrukturës. Element shumë i rëndësishëm, sot u përurua dhe fillimi i rrugës i 3 loteve, i rrugës Shkoder-Velipoj, e cila do të shkurtojë ndjeshëm rrugën Shkoder-Velipoj dhe do sjellë një benefit për gjithë neve në lidhje me turizmin. Synimi është që në 4 vite Velipoja për hir të këtyre investimit jetë qyteti i dytë për Shkodrën. Faleminderit zonja Mesi. Sigurisht edhe via kualifikimit
rikualifikimi ujor dhe kjo është një projekt i cili u lançua sot. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, për shkak të një menaxhimi më të mirë të kohës, të gjitha pyetjet do t'i mbledhim në pjesën e fundit. Ndërkaq, do doja të përmbledhja për të tre panelistët, tre të drejta të cilat përveç se janë përbëjnë shqetësim për qytetarët e Shkodrës dhe për gjithë Shqipërisë, janë të drejta universale. Pra janë të garantuara nga të qytetarët e gjithë botës. Njëra prej tyre është referendumi. Në Shqipëri nuk ka një ligj për referendumin edhe pse garantohet në nenin 2 të kushtetutës së drejta e ushtrimit të demokracisë direkte. Do doja të dija në rast se ju në programet e partive politike që përfaqësoni keni të parashikuar një ligj për referendumin. Pyetja e dytë dhe çështja e dytë ka të bëjë me përfaqësimin e grave në nivelin e 50% të kuotave. Të gjithë flasin për një forcim të rolit së gruas në politik, në vendimarrje, në shoqëri, në ekonomi. A jeni ju për një rritje të kuotës në 50% gjithë që të shfaqet që në pjesën e listave? Dhe një drejt tjetër themelore që zbatohet për gjithë qytetarët e botës është edhe strehimi social. Dihet që Shqipëria ka probleme me strehimin, kryesisht familjet e varfëra, por edhe familjet e reja. Ka një ligj të miratuar, ende nuk ka ndalë aktet në ligjore apo dhe një plan kombëtar për strehimin social. A keni ju këtë të parashikuar në programet tuaja elektorale? Zonja Alushi, zoti Ylli, zonja Mesi dhe në fund zonjusha Syku. Faleminderit. Po filloj me referendumin, dy iniciatorët ose themeluesit e Partisë Libra e kanë filluar që me kërkesën për referendum për president nga populli që në parlamentin e kalum, gjë që nuk është miratuar nga të 3 parti që kanë kënë në parlament, PS-ja, PD-ja dhe LSI-ja. Në të njëjtën kjo është e parashikuar në programin politik, por edhe të drejtat e tjera me anë të referendumeve që të ndryshohet edhe kodi zgjedhor dhe shumë problemet e tjera në mënyrë që populli të ketë më shumë mundësi për vendimarrje. Për sa i përket rritjes së kuotës së grave, patjetër që është në programin elektoral të Partisë Libra dhe në të njëjtën kohë të barazohen pagat e të punësuarve gra dhe të punësuarve meshkuj. Në të njëjtën kohë dhe për sa i përket strehimit social, unë thash edhe pak më përpara në pikën e parë që do të financohet me çmime shumë të lira ose me kredi shumë të buta dhe me banesa sociale, sidomos çiftet e reja të sapo martuar. Faleminderit zoti Ylli, lutem. Vetëm për referendumet apo edhe për jo, për të treja çështjet që unë përmenda. Për sa i përket referendumit, sigurisht që LSI-ja nuk është kundra, por është pro çdo forme demokratike apo kushtetuese të marrjes të vendimarrjes, pra të popullit. Ka qenë pro referendumit edhe atëherë kur u bën bashk, siç janë tani të dyja forcat politike, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, në momentin e ndryshimeve kushtetuese. Atëherë, zoti Ylli, lutem, është argument që të bëjmë aludime politike, ne jemi sot secili këtu për të përcjellë. Zonja Syku, flas unë të lutem për në emër të këtij panelit. Atëherë po ndryva unë. Ka të drejtë kandidati në fjalë të thotë apo të arrin aludime. Të mos ta kthejmë këtë në një debat mes forcave politike. U kujtova që në fillim. Kthen zotëria zot. Atëherë po ndryj unë që po moderoj panelin. Duket dhe po e bëj me shumë rregullsime të gjitha palët. Zoti Ylli, ju lutem. Pra nëse ka ndonjë moment që duhet i drejtohemi popullit për referendum, është ndryshimi kushtetuesës. Dhe kur u bën bashkë të dyja dhe bën ndryshimet e kushtetutës, duke sjell disbalanca shumë të mëdha dhe të dëmshme për vendin. Apo jo, ju lutem të mos jemi pra për referendum, edhe atëherë kur zoti Blushi votoi kundër referendumit. Kuotat, lutem. Kuotat, ndërsa përse i përket kuotave, edhe po t'i referohemi listave të përfaqësimit, edhe këtu në Shkoder, të paktën me sa njoh listët e të 2 partive tjera, se listën Libra Superior vërtetës nuk e njoh shumë mirë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka ruajtur në mënyrë më të mirë kuotat edhe në listën përfaqësuese të kandidaturave këtu në Shkoder. Ne kemi 6 gra në listën tonë përfaqësuese, ku partitë tjera kanë shumë më pak. Dhe nga ana tjetër, kjo listë në rang kombëtar, patjetër që shkon edhe në favorizim shumë të madh të grave, madje edhe në pak diskriminim të meshkujve. Po kjo nuk na shqetëson as pak, përkundrazi na jep një kënaqësi shumë të madhe. Edhe tu jemi shumë të kënaqur që në këto lista gjejnë përfaqësim edhe trinj. Sidomos në listën tonë këtu në Shkoder, por edhe në listën në rang kombëtar, prapë ndryshe nga partitë e tjera që si fusin as kryetarët e forumeve rinore. Ylli, 7 sekonda për strehimin social. Strehimi social është shumë i rëndësishëm, është një plagë shumë e rëndë e shoqërisë sonë akoma dhe sot e kësaj dite. Ne do përpiqemi që të ketë një buxhet shumë të lartë për sa i përket strehimit social dhe një bashkëpunim shumë mirë të pushtetit qendror me pushtetin vendor për t'u përgjigjur kërkesave dhe njerëzve në nevojë për sa i përket strehimit social. Faleminderit. Zonja Mesi, ka bërë jo.
Në lidhje me referendumin, sigurisht që programi në 4 vitet në vijim përqendrohet në zhvillimin ekonomik, rritjen e punësimit dhe në mirëqenien, nuk ka element të prekur në program në lidhje me ndryshimet legjislative, por nëse ne do kem fatin të jem antare e Kuvendit të Shqipërisë dhe një nisëm e tillë lançohet, patjetër që do ta vështes. Në lidhje me vendosjen e kotës kam përkrahur dhe si jashtë politikës, aq më tepër tani që jam brenda në politikë, kam parë efektin pozitiv të zbutjes së komunikimit dhe të frymës dhe të negocimit në Këshillat Bashkia ku implementua 50%, në programin e Partisë Socialiste në 4 vjeçarin në vazhdim është premtuar 40% minimalisht, arritja 40% e kësaj kvote. Nëse synohet apo do kërkohet një 50% dhe nëse është gjuha politike e tillë, unë do ta mbështes absolutisht. Në lidhje me strehimi social, fokusi është parashikuar në program dhe fokusi do të jepet minoriteteve, romëve, egjiptianëve dhe personave me aftësi të kufizuar, ku do synohet zero jo strehim, do më thënë strehimi plot në lidhje me këto shtresa. Dhe për familjet e reja, subvencionimi normal të interesit i kredis ose shpenzimi i zbritshëm për interesat e kredive për familjet e reja. Faleminderit zonjusha Sykut, lutem. Atëherë për sa i përket referendumit, absolutisht që Partia Demokratike gjithmonë është pro vullnetit të popullit, kështu që në një moment që vullneti i popullit është për referendum, pa dyshim që do të respektohet në të mirë të komunitetit. Ndërsa për sa i përket pjesëmarrjes së femrave në politik, Partia Demokratike pa dyshim që e ka respektuar, nuk do të thotë të shifet respektimin e përfaqësimin në lista. Në listën e qarkut Shkoder është e vërtet që janë vetëm 3 femra në listë, por kjo nuk do të thotë që është një paragjykim ndaj femrës në përfaqësim, sepse kemi një përfaqësim dhe një ruajtje të kuotave përsa përket listës në Këshillin Bashkiak, nëse jeni dijeni zoti Ylli, gjithashtu në pozicionet partijake brenda Partisë Demokratike, qoftë në qendrore, qoftë në aspektin lokal. Ndërsa përsa i përket planit social që Partia Demokratike ka, përsa i përket njerëzve në nevojë, unë mund t'i referohem pikave kryesore. Çdo kush që ka nevojë për një ndihmë ekonomike në Republikën e Re do të ketë shteti në krah. Faturat e energjisë deri në 300 kW dhe faturat e ujit për konsumimin jetik do të paguhen nga buxheti i shtetit për gjitha familjet në nevojë. Pensioni minimal po ashtu hyn te kjo pjesë ku do jetë 250.000 lekë minimumi dhe gjithashtu lufta varfërisë. Çdo familje shqiptare do t'i garantohet minimumi jetik nga shteti. Kjo është pjesa përsa përket programit social. Faleminderit. Në fakt, duke qenë se të 4 kandidatët diskutuan lidhur me prioritetet që kanë nxjerrë shoqëria civile pas takimeve që bëri me qytetarët e Shkodrës, do t'ju kërkoja që të firmosin një dokument në cilin janë të parashikuar të gjitha ato prioritete për cilat ne diskutuam dhe ku ju merrni një angazhim personal për zgjidhjen e tyre apo për përfshirjen e platformave politike në rast se pas zgjedhjeve të 25 qershorit ju do të jeni kandidatët e rinj në Kuvendin e Shqipërisë. Është një angazhim personal, deputet, sigurisht, prandaj thash kandidat në kuvend, presuppozohet deputet. Okej. Atëherë të lutem nëse mund kemi paktin që ta firmosin të 4 kandidatët. Ju do të mbani nga një kopje të 4 kandidatët nga një kopje secili, një kopje do ta mbajmë ne, kështu që do të kemi mundësi që në vijim të punës tuaj në rast se do të jeni deputetët e ardhshëm të monitorojmë dhe zbatimin e gjitha këtyre prioriteteve që kanë nxjerrë edhe populli i Shkodrës. Atëherë, lutem zonja Mesi, firmën, emrin dhe firmën tuaj në logon e partisë që kandidoni. Për juve? Okej. Atëherë, ju falenderoj, ajo është për ju. Ju falenderoj për nënshkrimin e këtij pakti, ndërkaq që është momenti, të lutem qetësi në sallë.
Faleminderit për mbështetjen. Është momenti që qytetarët të bëjnë pyetje pasi kanë diskutuar, pasi kanë dëgjuar propozimet tuaja dhe atë çka është diskutuar. Ju lutem pyetje të cilat nuk përfshin prioritetet që ne i diskutuam që të mos bijem në përsëritje. Zonja atje lutem. Përshëndetje. Isha të bëj vetëm një pyetje. Dëgjova për respektin kundrejt grave dhe që paga do të jetë e njëjtë me burrat. Pyes zonjën Mesi, si do t'jetë respekti si ai që jep zoti Rama zonjës Voltana Ademi? Atëherë, besoj se kjo është nuk e din nëse nuk ka lidhje shumë me programet politike, të qëndrojmë korrekt. Atëherë, zonjush, ne respektojmë çdo pyetje që merr publiku, por duhet kuptojmë që ky është një forum publik për përballje në ofertave politike. Të tregojmë korrekt edhe në pyetjet që drejtojmë. Lutem, nëse keni pyetje për programin dhe për gjëra që ju shqetësojnë ju si individ apo si komunitet. Përshëndetje. Niva për pjesëmarrjen e femnes në politik, por mua më intereson më shumë pjesëmarrja e rinisë në politik. Pra, kryesisht jam interesuar mos politik se dhe kam studiu pak a shumë edhe listat e kandidatëve. Kisha një pyetje për ton panelin, po kryesisht për zonjushen. Si ka mundësi që në listën e PD-s nuk ndollet kandidat kryetari i FRPD-s? Kjo është është një pyetje shumë interesante, kështu që padyshim që do kesh edhe përgjigjen teme. Atëherë, politika për ne të rinjt është një mekanizëm për t'i shërbyer të tjerëve dhe jo vetes. Pikë së pari. Së dyti, për sa i përket rastit në fjalë, është një marrëveshje që është bërë mes vetë zotit Këlliqi dhe zotit Basha. Nuk e di nëse ti je në dieni dhe azhurnohesh për sa i përket fushatës gjatë këtyre ditëve. Belindi është në cep në fushat, nga veriu në jug, nga perëndimi në lindje çdo ditë. Dhe nuk është e thënë që çdo i ri të bëhet deputet. Ky është keq kuptimi, besoj që ka sot rinia shqiptare. Po ashtu të marrësh edhe shembullin tim, unë jam nënkryetare e forumit, nënkryetare e përgjithshme e forumit Partisë Demokratike, kam numrin 10 në listën e qarkut Shkoder të Partisë Demokratike dhe është një pozicion që mua më nderon, padyshim, por që nuk do të thotë se s'bën që unë duhet të jem deputete që të jap kontributin tim në politikë. Ne të rinj politikën duhet ta shohim më tepër si një mekanizëm për t'i shërbyer të tjerëve dhe po ashtu si një mundësi për realizimin e vizioneve tona. Jo domosdoshmërisht. Dhe një diçka të tjetër në mund ta shtoj, ke sot në parlament, në legjislaturat e mëparshme ke pasur në parlament persona që as që mbahen mend dhe kanë qenë deputet. Rëndësishme për ne është të japin kontributin tonë në politikë dhe në komunitetin në cilin jetojmë. Faleminderit zonjë Shasuku, zonja Mesi, do të ju lutem, sallës pak të përmbajtur, të njëjtin kush ju kemi vënë edhe të pranishmëve të tjerë. Të dëgjoj mesazhet dhe kandidatët. Zonja Mesi, zotë Ylli, zonja Lushe. Sigurisht që të rinjt janë më së mirëpritur në politikë, ato bëjnë pjesë të politikës së Partisë Socialiste nëpërmjet forumeve rinore, freshit në rastin konkret, janë pjesë integrale e çdo elementi dhe çdo vendimarrje. Sigurisht që ndaj së me liderët politik faktin që një i ri në politik duhet ketë edhe eksperiencën e tij të mjaftueshme profesionale, të ketë karrierën e tij, të ketë identitetin e tij dhe në një hap të dytë të jetë ngjënie të përfaqësojë popullin e vet, komunitetin e vet në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit zonja Mesi, zoti Ylli. Polici beson shumë të rinjt, nuk i trajton ato si fasad, por përkundrazi. Unë jam shumë i kënaqur që në listën e përfaqësimit të qarkut Shkoder jam bashkë me 3 të rinj mjaft spikator, jam bashkë me numrin 3 të listës Amra Boroven, që është një stomatologe mjaft e mirë dhe mjaft e realizuar në profesionin e saj. Jam bashkë me kryetaren e Lëvizjes Rinore për Integrim të Marxisë Madhe Ritvana Arukajn, sikurse jam edhe bashkë me Edmond Ndom, një djalë shumë premtues në politikë. Dhe është e rëndësishme që të rinjt të përfaqësohen në mënyrë që t'ju dëgjohet zëri i tyre në forume, duke filluar nga forumet politike, po patjetër edhe në qeverisjen qoftë qendrore apo edhe aty ku bëhen ligjet dhe ku realisht vendosen edhe fatet. Klasa politike shqiptare, duke filluar edhe këtu nga Shkodra, ka shumë nevojë për të rinjt. Ka shumë nevojë për një pasurim të saj dhe pa i thirrur të rinjt në përfaqësim, ne nuk mundet të pastrojmë dhe të krijojmë një klasë politike dhe një elitë më të mirë të shoqërisë shqiptare. Faleminderit zoti Ylli, zonja Lushe.
Atëherë, Partia Libra sigurisht që promovon të rinjt në politikë, por megjithatë unë personalisht nuk jam për skemën student deputet kryeministër, siç e kena pa deri tani. Zakonisht në qoftë se një person nuk është i formuar në karrierën e vet profesionale, politika të ndryshon dhe prandaj jemi në këtë gjendje ku jemi sot, por në qoftë se futesh në politikë me një karrierë profesionale edhe sociale të mirë formuar, atëherë është zor që politika të ndryshojë. Kështu që të rinjt kanë kontributin e vet, por skema dhe promovimi i tyre duhet të bëhet me baza të drejta. Faleminderit zonja Lushe, pyetje tjetër? Po. Zotëris këtu. Në fakt deshe me thonë për strehimin. To 25 vjet, 27 vjet. Kë e keni pyetjen, lutem, për të katërt? Për të katin njësoj. Po, vetëm të lutem shkurtimisht pyetjen që të fitojmë kohë për të marrë dhe një pyetje tjetër. Tash 27 vjet sa bëha si gjallë për stresën e nevojë. Për fëmijët aftësi të vizume, për jetimat, për romët egjiptian. Kena një shumë premtime, por shumë boshe. Du me ditë, a ka një plat konkret për këtë stres. Edhe që me thonë asaj vajzë PD-s. Atëherë, të lutem, nuk është... Shumë mirë Bajrama Bultanës. Atëherë, të lutem, sepse këtu nuk... Zotri, respektoni këtë forum. Atëherë, zotri, respektoni këtë forum dhe këta kandidatë të cilët kanë ardhur. Respektoni këtë forum dhe këta kandidatë të cilët kanë ardhur këtu. Mos shfrytëzoni kohën e vlefshme për të marrë përgjigje për batuta të cilat në fund të ditës nuk intereson as kurt. Zonja Lushi, zoti Ylli, zonja Mesi, Problemi i strehimit është problem kryesor dhe unë thash që çiftet e reja zakonisht do të kenë përparësi në banesat sociale. Në të njëjtën kohë do të ketë një integrim të gjitha shtresave sociale, duke filluar dhe nga komuniteti rom, që faktikisht është pasqyra më e keqe e qytetit të Shkodrës, e cila pavarësisht projekteve të shumta nuk ka arritur aty ku duhet të ishte. Në të njëjtën kohë, Partia Libra ka në programin e saj integrimin në mënyrë të vazhdueshme të personave me aftësi të kufizuar, e cila është shtresa më diskriminuar gjatë këtyre viteve të pushtetit. Zoti Ylli, lutem. Për strehimin e sqarova pak më sipër, duhet patjetër një rritje e fondeve buxhetore për sa i përket strehimit të shtresave nevojë. Duhet një bashkëpunim shumë më i mirë i pushtetit qendror me pushtetin vendor dhe jo ta shikojmë njëri tjetrin si armiq, në mënyrë që të përfitojnë njerëzit dhe jo të shkojë debati dhe konflikti në kurrizë të qytetarëve, dhe patjetër që edhe unë jam që shtresat e marginalizuara, sidomos ato me aftësi të kufizuara, të integrohen patjetër në punësim, në sektor të ndryshëm dhe falet dhe detyrës që kam pas deri më tash, si drejtori i Inspektoratit Punës, jam përpjekur mjaft që shumë përfaqësues të këtyre shtresave ta gjejnë veten në punë që janë të mundshme për to. Dhe në fakt ekziston edhe një ligj që këto persona të punësohen, pra mjafton një dëshirë më e mirë dhe një vullnet më i madh që këto të gjenë veten pra në tregun e punës. Kjo është edhe një zgjidhje më mirë dhe më arsyeshme. Keni qenë qeveri dhe nuk është bërë asgjë. Zonja Lushi, të lutem, është një njëjtë rregull për të gjithë, ta respektojmë, siç kemi bërë deri më tani. Zonja Mesi. E përmenda ma përpar, nuk kam çaj shtoj asnjë gjë argumentit, është një plan, një premtim i detajuar në lidhje me strehimin 100% të shtresave të marginalizuara. Sigurisht që është kompetencën e Ministrisë Mirëqenieve dhe Punë Sociale për të detajuar në një action plan, në një plan i cili do respektohet dhe do zbatohet gjatë 4 vjeçarit. Firmosëm një kontratë, uroj që ta zbatojmë unë personalisht, por edhe ju të na monitoroni gjatë 4 viteve në vazhdim. Okej, faleminderit, zonjusha Syku. Atëherë unë do falenderoj për pyetjen. Realisht pyetja qëndron shumë, pasi për çudi socialistës në këtë rast më kujtohet një shprehje Idro Montonelit, që është një gazetar italian, që thonte që socialistët sa herë që vinë në pushtet kanë për detyrë të shtojnë varfërinë. Atëherë përgjigjuni për klasën tuaj politike dhe për forcën tuaj politike. Sa që duke marrë parasysh statistikat gjatë këtyre 4 viteve, nga 13% është rritur në numri i shtresës në nevojë në 17%. Dhe këto janë statistika absolutisht publike. Të lutem, konkretisht, çfarë do të bëni ju? Duke marrë shkas edhe nga rritja e kësaj përqindjet, unë di të them që shtresat në nevojë janë padyshim prioritet e Partisë Demokratike. Nuk dua të bi në përsëritje të ripërsëris edhe një herë pikat që unë paraqitam pak më përpara. Unë ditë vetëm kaq, që nesër padyshim Partia Demokratike do të jetë në krah të shtresave në nevojë. Faleminderit, pyetja e fundit, lutem. Atëherë, t'ja japim djalit sepse ka qysh parë që ka kërkuar pyetjen, besoj na mirë kuptoni edhe për afatin kohë.
Atëherë, sa shpresë jep zoti Bosha kur rrezoi gjitha kauzat që hyri Shkoder me bashkim kur u bashku me Ramën? Atëherë, pikë së pari, kjo pyetje nuk besoj që nuk ka lidhje me programin. Që qëndron, kështu që jo. Nuk qëndron, ne në Shkoder ishim për një kauzë sublime, ishim për votën e lirë dhe vota e lirë nuk përfshin vetëm ato qytetarë demokrat, po përfshin qoftë ato qytetarë socialist apo të LSI-s, pra ishte një kauzë mbar shqiptare. Por gjithsesi nuk mendoj që është as vendi, as koha të përgjigjen për çështje tillë. Përderisa zgjodhi jo, të lutem, ky nuk është debat. Atëherë, dakor, atëherë të lutem, unë nuk lash asnjë përgjigje dhe pyetje të cilat nuk kanë të bëjnë me programin elektoral. Atëherë të respektojmë, ma kërkova që në fillim me mirësjellje të respektoni njëri tjetrin, fokusi duhet të jetë tek qytetarët. Ky është një forum publik, nuk është një forum në cilin të përballen forcat politike. Gara elektorale ka kushtet e veta, ka tensionin e vet, ne këtë e kuptojmë, po jemi këtu për qytetarët. Atëherë, një pyetje, atëherë zonjë të lutem, ju e morët pyetjen tuaj, jam dhënë mundësi. Atëherë, e bëre, atëherë të lutem, sepse nuk kam ndërmend të replikojmë askënd nga ju. Ju dhash mundësinë të përgjigjem, zonja ju dha përgjigjen, ju thash që është për Ministrinë e Arsimit. Tani t'ju japim të njëjtin shans dhe të rinjve të tjerë, të cilët janë të pranishëm në këtë forum për të marrë një përgjigje për shqetësimin që kanë. Një pyetje të fundit, vajzës atje në fund dhe më vjen keq pastaj, koha kaq është. Atëherë, përveç zonjës Mesi, që na është përgjigj një diskutim më parshëm për sa i përket çështjes së gruas në shoqëri, duke treguar interesin e saj dhe të forcës politike të cilën ai e përfaqëson, kisha dashur me pyet zotërinjtë e tjerë çfarë vizioni kanë ata për gruan dhe situatën e gruas shqiptare në shoqëri. E cekëm tek prioritetet në nivelin e kuotës. Ka cek thjesht diferencën çfarë konkretisht kërkon të dish? Atëherë, tu nis nga niveli kriminalitetit edhe vrasjeve të grave në vend. Okay. A kanë këta zotërinj një vizion për gruan shqiptare se si duhet jetë 4 vitet e fundit? Okej, faleminderit. Gjigje me radh dhe është pyetja e fundit. Përket integrimit të gruas në Shqipëri, gjithmonë unë prep e lidhi me arsimimin, sepse arsimimi është kryesor për integrimin e çdo personi, jo vetëm të gruas, por të njëjtën kohë duhet krijohen edhe ligje të reja që marrin në mbrojtje gratë ose dhunimin që ato pësojnë qoftë jo vetëm në ambientet familjare, por edhe në ambientet të punës, të cilët në pjesën më të madhe rrinë të panjohura, sepse kjo është edhe pjesa më rrezikshme ndoshta që ajo përjetojmë sot. Okej, zoti Ylle. Në qeverisjen e ardhshme, LSI do ta ketë prioritet fuqizimin e rolit gruas, duke e parë si një pjesë shumë të rëndësishme të familjes, shoqërisë, edhe për këtë ka një plan për punësimin kryesisht të grave, në mënyrë që të gjatë mandatit 4 vjeçar të barazohet punësimi i gruas me burrin pra 50% me 50%. Nga ana tjetër, LSI-ja e tregoi edhe e ka treguar më përpara, po e tregoi edhe këtë herë, se që gruaja është shumë e vlerësuar, qoftë në forume drejtuese, qoftë edhe në përfaqësim. Prandaj duke treguar një besim në përfaqësim, pra në vendimarrjen që ne japim gruas, sigurisht që edhe në qeverisjen e ardhshme do jetë një rol shumë i rëndësishëm për gruan dhe rol prioritar. Faleminderit zoti Ylli. Zonja Mesi, lutem. Është një koncept i diskutuar me zonjen, sigurisht flasim për një drejtësi sociale dhe unë jam më keni në koncept, do më keni gjithmonë në krah për lidhje me mbrojtjen e kauzës së gruas, sidomos së gruas së dhunuar, sidomos gruas së kryefamiljare, e cila me vështirësi kalon muajin. Sigurisht në programin e Partisë Socialiste është edhe një element tjetër i suportit dhe ngritjes së stresave për gratë të cilat janë të dhunuar dhe e kanë të pamundur të vazhdojnë, le të themi, menaxhimin e jetës së tyre dhe të fëmijëve në afat të shkurtër kohet, duke i krijuar atyre mundësinë e integrimit në jetë, që ato të jetojnë me dinjitet për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre. Faleminderit zonja Mesi. Zonjusha Syku. Për Partinë Demokratike, padyshim që gruaja ka qenë gjithmonë prioritet. Unë di të them që gjatë këtyre 4 viteve do vazhdoj të jetë po ashtu prioritet, gjatë që është tregu, siç e thasha më përpara, edhe në përfaqësimet e saj në lista, edhe në struktura, edhe në role vendimarrëse. Ndërsa përse përket grave të dhunuara, grave të divorcuara, Partia Demokratike ka një plan konkret ku një ndër ta do jetë edhe hapja disa qëndrave mbrojtëse rehabilitimit të kësaj shtreset.
Faleminderit zonjë Shasuku, faleminderit sërish të 4 kandidatëve që qëndruan me ne për të na shpjeguar pikat kryesore të platformave, por padyshim shqetësimet e qytetarëve të Shkodrës dhe prioritetet e përcaktuara nga shoqëria civile. Zonja Lushi nga Libra, zoti Ylli nga LSI, zonja Mesi nga Partia Socialiste dhe zonja Shasuku nga Partia Demokratike. Faleminderit dhe ju të pranishëm. Shpresoj të shihemi sërish në formulet e ardhshme dhe ta kthejmë një traditë komunikimin mes qytetarëve dhe të zgjedhurve tyre politik, pasi kjo i shërben mirë edhe qeverisjes dhe llogaridhënies. Mirupafshim.